se keni ardhur në Kalifornia. Për para 30 vitesh, oferta televizive ka qenë shumë e kufizuar. Ka pasur vetëm një televizion me një program ditor për 5 orësh, e më të guximshmit i shtonin televizorit të tyre ndonjë kanal italian apo jugoslav dhe vetëm kaq. E në kohët që po jetojmë, telespektatori ka një pafundësi zgjedhjesh për sa i përket programeve televizive. E megjithatë, shumica e tyre zgjedhin që të shtunën në mbrëmje të ndjekin vetëm Kalifornien. Faleminderit shumë. E në fakt duhet kenë arsye të forta. Do t'i zbulojmë me njëherë sonte një nga një. Dhe me çfarë do ta nisim? Me atë të madhin, të plot fuqishmin Gilbert Pevziu, sigla Opinion. Mi mbrëma të dashur shqiptar, ku do që ndodheni, mi mbrëma, mirë se i gjetë të shtunë mbrëma, mirë se erdhët në opinion nga unë Gilbert Pevziu këtu në Kalifornia. Fa një tradite të cilën e kam themeluar vetë dhe do më jeni mirë njohës për gjithë pjesën e mbetur të jetës tuaj. Unë nuk ftoj më njësha në këtë emision, sepse njësh jam vetë, kam filluar ftoj dyshat. Kështu që sonde mirë prisim me Eduard Torkitje, numërin 2 të Partisë Demokratike, zotin Agron Gjekmarkaj. Zot Gjekmarkaj, mirë mbrëma. Si ndjeni, si u bën të ndjeni fakti që jeni numri 2 i Partisë Demokratike? Nuk e di, e zbulova tani, po tani do jetë e vështirë të menaxhoj marrëdhënien nesër me pas, se do krijoj shumë xhelozi. Dakord. Dija veten diku 4-5. Si ja bëre me këta gazbardhin, Saljani, Ngridën, se këta vdesin gjithë jenë numri 2 i Partisë Demokratike, pap dole ti i pari. Po, unë marrëdhënie kam këshu me Partinë Demokratike si koncept, atë elektoratin tim në Lezhë dhe me Bashën, pastaj tjere, pastaj... Dikë të tyre i gjete më të vegjil që gazin e këta Ngridën, e këta hy, hy ka dhe. Se ju që bëni si të butë këshu, ju të vdisti në dru. Apo i dhe në i lekeshë të dore, se ikën të rinur numri 2. Këshu i korruptova me keshë. A shumë me keshë? Keshin gjithë shumë. Po shumë me keshë, ju jeni dhe nga Gjirokasa, zotë i Gjekmarkaj? Unë jam nga Veriu, e një Bujarë. Urdro? Unë jam nga Lezha, më origin nga Mbishkodra. E di gjithë Shqipria, ju kam parë live në ekrane, qindra herë që jeni nga Gjirokastra, është e faktuar. Ju merë një buk me vete, më mbani qandën. Po, mbaj dhe ujë. Më marim buk me vete. Buket djathë, aty nga dreka, me kapuria dhe kam nevojshme të hakë, që e mbaj bukën me vetë. Përveç bukës, qëfar mbani tjetër e ka o qanda, se jam shumë kurios? Të mbaj një blok, një kompjuter të vogël, ca aspirina për mu deshën, një shqishë me ujë. Si me duket në njërë, si kur shetë barë në parlament, që merë qandën të këtër, shetë deputetit, si s'pa që atorë, e gjitha të qandë madhë. Ate bej jashtë kamera, e bej në koridorë. Sepse rroga është e vogël, duhet fitojmë diçka. Në me fiton diçka? Diçka del. E keni ndarë tregun më mënyrë barabarë, më nga pjesa... Ju bërna parlamentit, qeveria jashtë. Qeveria ka anën e majtë, se është sala është me koridorë, unë rrinë nga e djatha... E keni ndarë teritori si kartele, do të ti shetë te nga pjesa jota, ata shetë... Andej ka taulan balë, unë merë me këtë pjesën ti me këndej. Po, Escobari, është Mark Marku, që merët me këtë më dërënda. Po, nuk gjithë shumë, shumë Marku me Escobarin si pamje, kështë është i dopë, kështë... Veti nuk dërë se duke shumë si Meksikan. Jo, nuk duke, por e beja të punë. Ju e një dhe profesor, me së vizë e zotri burë, shumë. Por nuk e dhja që nga këta që të kapë këshu të plaske këshu të divane, të grisë ke fustanë, shumë, gjekë maga. Fustanë s'kam grisë asë njëherë, po dhej për plasje dhe mund ndollë, këshu se njërë zemi, nerva kemi, po vështirë shumë e kam të bindëm dhe të jemë ushtarë të në reshtë. Të darim dhe pjetet sila du një quaj pesha të rënda, kështu që bëuni gadit të rëndidjeni shpirtërisht. Qëfar do ndo, brënda djetorit, Berisha merë për dëndë, qëfar do ndodhi me ju? Unë kam shumë respekt për Sali Berishën, kam patur gjithmonë. Sigurisht kërë nuk ka, dhe gjo, se mos zitu e shtu ashtë një gjë, nuk ka shansë mos kesh respekt për Sali Berishën këtë studio. Jo, jo, e di afilacionin e studios për doktor Berishën, por nëse triumfon, ajo që unë e kam shujtur perspektiva anti-amerikane e foltores, unë e shoh veten jashtë Partisë Demokratike. Po ku do shkosh? Do rri pavarur. Do vesh të lësia? Jo, më rri për shefin tim i pavarur, mund pëlqen pavarësia. Bile po ndodhi është gjë e mirë, se mje punësin t'jem kredi pavarur. O, e, dire pak të opinion për kikall. Agron Gjekmarkaj i thot që po ndodhi është gjë e mirë, po e mori Berisha për dënë është gjë e mirë, sa po e tha? Dire të opinion për kikall. Gjë e mirë për mua personalisht se fitoj pavarësi nga partia. Atere, në qofse merë Berisha dhe këshu dhe Medi Ramën, do vini me mua një lëndin këshu, bashkë Medi Ramën, rrim të tre bashkë aty.
nudo, bëjmë një foto. Jo, nudo jo, se nuk kemi shijojmë mua këto ekshibicionizmat, por që të rrim pim në gotë verë, s'kam problem, se unë nga punat që kam bërë përpara. Ora, ishemi nudo, kështu të rrojmë sutra, pa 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 pa. Ja, jo, mua është për më tepër me dy burra, Lea Ramës aty. Tre burra, dy burra, unë ti dhe Rama, të tre nudo duke kapur fytyra. Dhe një moment, e kap një flutur të bukur të tua, ti dhe i thua, Edi, e kapa një. Edi, këtë Edi, të të shumë. Edi, se dhe unë e kapa një. Ore, mos ju shkoj dora, kapi në një gjë tjetër ashtu, se pas e rëmuj do je, po... Problemi është që mua nuk me shion ajo si pamje, po për një gotë verë nuk kam problem, se nga profesionin që kam bërë, kam nejme gjithë politikan dhe Shqipërisë, dhe s'kam problem unë të rime njerëzit. Në qofë se Edi Rama ju korrupton, zërë se ju korrupton, dhe pranonit kalonin kraun e Ramës, dhe thot, agron, gjek margaj, hajde me mua, dhe ju fron, A, rektori Universitetit të Tiranës, B, drejtori televizionit Shqiptar, C, 10 milion euro, dhe D, berberi personali Lulit. Këtë do pranoni? Me duke në oferta jo është asë njëra, është pak. Asë 10 milion euro? Nuk me korruptën do të asë një këto. Po rektori universitetit jo një profesor, do të abërim me shpirë të atë punë. Pa, jo është, nuk e ka ndorë rama, është me zjeli, është me votë. 4 kolegë të partisë tuaj, kanë katuar gjellë me bamje. Ga dora cili do pranoni të anë gjellë me bamje? A, Flamur Noka, B, Edi Paloka, C, Gaz Bardi, D, Grida Duma. Lull Basha ojë si opcion se odi shumë i per bamjeve të tia, që të bidë në nëshë, të promet verë. Këna kata do zini, nuk pranohet opcioni, nuk i hapë, nuk e agjellën me bamje. Duhet të zini njëse zbamje. Duhet të hapë atjetër bamje. Do marat që ka me pak krip. Po ku që ka bërte me pak krip? Dhe nuk e di, duhet parë. Ore, zidhin të ashimë, ona, bëkshu në emision kështu të ashimë. Mjep ti garanci ku shka me pak krip. Gaz Bardi, Paloka, Grida Noka, zidhin e një. Bardi, Paloka, Grida Noka. Bardi, Paloka, Grida Noka, Livin Lavida Loka. Zidhin e një. Lavida Loka. Grida Duma, do me sa. Po mirë, Grida. Grida është me Lavida Loka se Gaz Bardi. Besoj po. Beson po, ha? Beson po, ha? Qeni ju, qeni ju. Pe poshtë shumë, ha? Zoti Gjek Markaj, ndodheni në majt të një kule shumë të lartë dhe duhet të shtyni një person poshtë. Me këtë personin, do qëlloni një person tjetër në kokë. O, bo, sa vështirë që... Personi me të cilin do qëlloni, që do përdoni sigur, është Lull Basha. Do jeni nga kula. Poshtë janë A, Edi Rama, B, Sali Berisha, C, Ilir Meta, dhe tre kujtim qaf gjashta. Cilin nga këta të katër do qëllonit me Lull Bash në kokë? Kujtim qaf gjashta në rrasë e është njëri që është nga qafe gjashtës më ka Calek Borgë mua edhe. Se shokët në sumë, se ave remit duat a vrasë. Ju, me kë do gjuani me Lull Bash në kokë? Po Lulli mbetet gjallë pasit bij? Shë kula 108 kate, ti e profesori bëndë në garit vetë. Por, ka një kreshko pjote, në qofë se refuzon të shtysh Lullin, do vdesësht ti. Nga dashuria për partin, po vdes vetë. Si ke folur, si aji, si e ka pa, si koqi, si komunisti orve, si koqi dzozë, si komunisti orve të para. Si Beqir Balduku që kure pushkatuan, ka të roj partia. Mos do një kërë, dhe vdis një bukur? Si Vasil Lashin. Ja, se kam problem me flokët, se i kam pak shumë të thinjur dhe nuk i ha krahri. Zonja e zotri, këj ishte zoti Agron Gjek Markaj, son dhe këtu me mua Gilbert të vzirë në fitur zotë Gjek Markaj. I falem dhe në shpirtër i qenë, shumë falem dhe i qenë, shumë falem dhe i qenë. Tani të sëtëm një personaj që të nga të marë mali. Wow, ishi marë duar! Ishi duar! Wow! Wow, se sa! E se sa! Wow! Wow! Zonjë mojë! Parinave, motër! Si je, mojë motër, mi? Më falë, po kështë jesë, është hera parë që të shodhe, nuk kuptë të pësu, fu të kështu. Si të ka të rihaja, u më falë, mojë motër. Po që patë, mojë? Ska gjës, më njef ti po të njo u në për mje televizionit. Po që patë e njerë, së kuptoj? Ua, po ishte i të merë shumë a i gzimi, mojë. Si ti gzimi? A i po që të dhe mikrofonin. Pa, i është burë. është burë në moshme, qëfar thua? A, që më keqë akoma të virën, të viturë. Burë dhe moshme. Qa ndodhi, mëj, qa ndodhi? Po, pa, më fuste duar, mëj, Marina. Jo, jo, po e të pronë ta një përgzimi se ju të plasë shumë. Po, shumë profesional. Ua, po, nuk të gjenjej më shpirtu nisa aty dhe më buri mikrofoni, fut durët, para, mbraba, ku ta dhe. E, okej,
vendosësh mikrofonin në shtetë gjë, dhe kështu vendoset nëse se di. Po të dëgjo, unë jam Peri Hajës. Shumë bukur i ke flokët. E kam vesë shpirtin mos ma vëre se i kam fiksim. Okay. Edhe dëgjoti, Peri Hajës jam motra, jam një 52 vjeqë, jetoj këtu në Tiran, mirë po më ndjek tersi shpirt. Të ndjek tersi? Po. Po në shformë të ndjek tersi? Gjdo i gjë në jetën time. Në aspektin personali, thua, po dhe ekonomike? Moj, po gjithë shka me Marina, unë nuk e di me Marina, nuk kam prishu as kisha as gjamia me Marina, nuk e di që me jetën time. Po dëgjo, mos u shqetëso, se mund të ketë ndodhër ndë një episod, nuk do të thot do të shkoj gjithë jetë akështu. Motra smecën me burrat. Smecën me burrat? Fare, fare, frukull, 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 nuk e di. Mos u shqetëso. Sikur më ka kënduar njëri Marina, që ja. Kur të qaj sytë e balit, motra, jo të unë kusë kam vajtër, kusë jam parë, kusë jam bërë, s'ke asë një gjë më thonë. Ta shi me ndoj se gjithë këtë tërës mua, që nuk e di, përëndi e madhe, mua më vjen nga emri, moj. Nga emri? Po, Teri Ha. Teri Ha, që do të thotë? Teri Ha në ma ka pasën gjyshja, raf me të pasin dritë shpirtja dhe guashtë. Po. E, dhe Teri Ha dhe mund tani etimologjia e fjallës. Po, se e paske bërë, aha. Teri Ha do të thotë Teri Ha! Të tërë a i ha? Po, të tërë burët i ha. Qëpar hapë? Ajo që hajt haun, Marina, nuk të... Po i në regull qenë ka të... Qa që ngrenq me haun, Marina. Në regull qenë ka, qa problemi ke ti tani, se s'po e kuptoj? Më vdesin burët. Të vdesin burët? Po. Je martuar dhe t'ka vdekur burri? Këtë të thuash? I treti. O, po si ka mund shtimo, vjen ke? Sot që po vi këtu ka të tretat. Ka të tretat? Po. Dhe ti vjen kështu? Është bërë për Rahmet. Po pse mi çat ke që ka? Unë do të kushin e buzëve nga buzët. Jo, jo, ti interesi e paske. Motra, i thot një shprehje populli, gjallë me të gjallin i vdekur me të vdekurin. Mirë, do na i shpjegosh ti ta kuptojmë dhe neve si mund të ta zgjidhim, si mund të bëjmë me hallin. Ja dëgjoj motrën ti tash. Njofta të parin un. Po. Edhe vajta atje në Libofsh, edhe më tha mua ajo, më i ti nga Libofsha sa të zhritur kofsha. Po. Më bëri për vete mua. Me këtë. Më bëri zagari për vete. Më bëri, për s'ka letësi se është dhe mosha tani, kemi ndjenjat e coptuar, a thyemi shpejt. Aha. Dhe se tre ditë më rojnë me shpirtin. Po që ndodhi? E vajtëm në shpine. Po? Hangri buke fiqë e vdiqë. Po kjo është shpreje, o të riha, është ti e shpreje. Po po hani fiqë me se i kështë marrë Libofsh. Nuk e ti është të quditshme. Po e quditshme, të vdesi robin nga fiqët? Ju s'më qatë të gjuar asë. U, vetëm këtë Raf Metli unë kam parë. Po burri dytë, pëse vdiq? Të dytin shpirti, a ishte një 95 vjeqë. Nëse 5? Alamet burri. E po lëra, mos të tregoj historinë. I mbajtur, ishte shumë i mbajtur a i shpirti, ishte edhe dyherë sa unë. Edhe i thash të ftoj motra për një dark romantike, se ishte Alamet burri e meriton, të si ishte si gjy nga Libofsha. Pa. Edhe dëgjonti motra vajtëm neve atje në drek, thash on do të zgjedh restoran peshku. Pa. Marti me vllaun i them më dërgoj $100 se do dal. Ama tha ai te rihash që vetëm ti si stemo, tha se të kemi me rak edhe kështu. Edhe dolëm ne edhe morëm peshk aty. Pa. I ngjeci hala u mbyt. Po të gjithë kështu me mbytje përfundojnë burrat e tu? Mund fyt. Fyt. Raf me të pasin dritë shpirti atje ku është. Po me burrin e tretë, çfarë ndodhi? Burri i tretë vdiq sipër zëmra. Më falë, qëfar për thua? Vdish si për të komshia, vajti për të marë farë kosi, edhe ra në duart e ti, i ndritë shpirti në paqe, Rahmet pas Rahmet liu. Mirë më vjen kesh, shpresoj të kesh fatë më të mirë. Ky i treti i kishe moshtë madhe? Edhe ky, 75 i mbajtur ishte po LBT, ama nuk me ecur, ma e kam jetën tërës, ma e kupton ti, mua për çdo gjë të vogël minimumi. Po shif pak më nga mosha jote. Ashtu, o? Si shiel. Po se kam mishterinën. Okej, e kuptova. Dëgjoj. Po ndonjë një problem tjetër ke? Kam me shpirtin tash, këtë nuk ta tregoj dot, e kam marr me video. Unë ta tregoj tu çfarë më ndodh te reat që të më besosh, që nuk e di çka ka tërësi më mua. Ti do të fat i zi. Po, ja. E shohim një herë. Urdhë. A më votra do më lash të lërë se vdiqja u lodha sot e disa jam lodhur. O oh, kur të qaj ti më kishe hyrë 1000 nasi dashë kishte të bëth më të mëdha në atë mjet. Ua, po poshtë me skandë E mora unë atë gjë më. Më mbytë, moj! Qarë me nuk jam vjera! Hajt, hajt se duhet për shirit, a një dojmë të vendosim. E, dhe gjondi më kishte hyrë mua kë, nga vrime ales. Që aty edhe mora shkop në fshisë. Uaaaaa! Uaaaaa! Më daj që më qarë me në, moj! Duhet pa kërë. Më rabe në kërë, moj! Në u kë duhet pa. Uaaaaa! Hajt edhe njërë. Me avashë, ftofe në qikë. Edhe gjëmova unë. Uaaaaa!
Ua për rapel kullu më më qarë bënë këshume, e në metro dhe apo si e më. Po këto flokët e buta të tua duan pak ujtë në zetë. Po normal me zuni kam flok më ndafshi këto, nuk i kam këshu, kam një jetë që i trajtoj. Asaj bugoria do sakrifica e dihëm, po jo për në rjetësh. Kujdesesh për flokët. Hajtë e që beja të punën të nga mëzep, digja nga mesi. Ma danja me zhjene, tam dhe gjove këtaj. Po më rape me, më rape, nuk jam punë me. Po nuk jam punë me, më rape me, qarë me këshu me jene me, du të martën, drejgjit të martën. Më rape me, më ojë, shketa u. E pe veç më bëri me, e pe më otrën të ndërsavuan të atje. Shmendoj që të bëre ajo e gjë, po si doj që tjetë, nuk e di pëse qenë ka kaq hiperaktive ti. Tërsi, maj motra, mos të t'hyp tërsi. Do të t'qetsoj unë pak. Si. Me një kafe. Po, e pim. Hajde. E pim kafe, e pim. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët të nderuar teleshikues, mirë se erdhët në edicionin informativ të lajmeve me mua dhe seksi gaq numri një informacionit kombëtar. Kalojmë pa mbërkohë me një lajm humoristik, mendova ta filloj këtë edicion me një grimës të vogël humori, Yuri Kim i kërkon ministrit Ahmetaj të luftoj korupcionin. O, ti në gjove mu. O, sa qesha. Eshte fort, e fort. Kush e kapi, e kapi, tani. Në zdo, se e di lajve. Lajve, di, unë e di. Rëndë dhe drejtësi, premjera e filmit No Time to Die, bën bashk dy nacut e kreun e Spak Arben Kraja dhe drejtorin e policis Gledis Nano, cunat pas i dollën nga premjera, unë djenë realisht si kur ishin pjesë e drejtësis. Bravo, Quna! Sport, ne vërtet humbëm ndeshjen kundër polakëve në fushën tonë, por ama fituam në lojën Squid Game goditje me shishe polakëve në kokë. Bravo, Shqipëria! Kampione! Lajmë nga bota, një konflikt i pa kuptueshëm midis miliarderit Jeff Bezos dhe qeverisë tonë, pasi ai i ka quar raketat në hapësirë, menjëherë qeveria jonë është kundër përgjigjur duke quar çmimet në hava. Më njoftoi nga regjia që kemi një lidhje të drejtë për drejtë nga showbizi, një video më thonë të shohim çfarë është. Televizioni juaj duhet të jetë pak më objektiv në pyetje e pastaj edhe në raportime, sepse nuk i takon një televizioni me licencë kombëtare cilët si një televizion provincial i cili shmang të vërtetat apo deformon të vërtetat. Cilat të vërteta kemi shmangur ne, zoti Bashkë? Ti asnjë, as gazetarët e Klanit asnjë, por... Fike, është mirë që t'jeni sa me objektivë. Të lutem, ndërpriteni. Të dashur të rishikues, nuk doja të bësha serios sot në këtë lloj forme, por kjo është diçka për të marrë seriozisht kjo zotria që sa po pat pas ka një sulm të drejt për drejt ndaj meje, por nuk ka guxim të ma thot mua për ball, merret me këto gazetarët e terrenit, jo po sulmon ndonjëherë Drini Zeqo, një Rejs Qiçon, të lutem i dashur, kemi qenë komshim bashk, ke probleme me mua, hajde në shesh të burra, s'ta mban ty, e di kush është kumbini gaqë ti. S'ta mbanë, pëse s'meres me Berishën ti, apo s'ta mbanë këllqet? Bën me spond mua goditje ti. Ha, qarë ke me mua, thue, drejt për drejt, hapur. Ka ngellur hatri që atërë, që s'dije ta gatu e Imam Bajaldin dhe unë e mbëja mirë. Këtu e ke halin. Qfaj ka mundë se s'di ta bësh Imam Bajaldin ti? Faj im është që e prishtavën ti? Unë kam faj që ti... Thyën qafën rrugës pa dashje? Të lutem zotri, mbaj vëndin tënë, po pate në një gjë këtej nga klani, të presin trima këtej. Nga unë shkumbini gaqo, natën e mirë dhe miru pafshim. Mësoni një gjuhë të huaj dhe do të evitoni një luftë. Thot një proverb i vjetër arab. Fakt është që disa i mësojnë gjuhët e huaja më kollaj se të tjerët dhe ky është një avantazh i madh në punë e në jetë. Shikoni se sa e rëndësishme është gjuha e huaj për policët më të dashur në televizion. Skuadra policisë.
Një, e di, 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 e di, e di, dalu atëj! Sët, qetësou, jeni të dënum të treju. Po, mos u çuditni. M'fal, po nuk ja udhën shishën e ujit Lewandowskit. Jo. E, a merr vesh te për shishe kum lafin unë ajo? A, na fal profesor. Se kap. Nuk keni ditë pune. Do me thonë, jeni me karton verdh, si do të thotë paralajmërim për pushim pi pune. Kusi. E dini ju? E dini ju, e dini. Asi e dini ju. Asa më erë e dini ju. Ato maskarali që ti dini ju. Qa ke bësti? Orë kom për të gjvesh, të treve jam të thonë. Të treve. Pos më dëftut. Se kush pi jush ka pa video me gra laskuric në kompjuter, unë të të pushaj. Ua, ka që? Këto, këto! Profesor, për kokë të mamit, më vdekshin robët e shtëpis të betohem, unë nuk shof kur nga ato filma. Unë vëduart për para, di se bëhem unë. Ha. Dhe më dhe mbyllim vetë vetë e për shof nga ato. Kujdes të... Për shtu të balit, të betohem, profesor. Jo, më qaf shpo kujdes e të tremesh nuk sa ne. Nuk duhe, me qaf, një jam ka mësete, ka mora. Shqin atoj! Vërëp, s'kimi ma. Mërë? Si ka love, shef? Si ke qënë, të e? Falë si po të them, shef. Po këta të dy si janë kajshtë mirë, kajshtë regullës tyrë, këta janë super derra, shef, këta rejnë, ma ashtrojnë, se këta ishin të parët si më thanë mu, a kena i video për sot, tha, ta... Ta nëzim i e reparti, tha, se lam nëmë, tha, arbur. E mirë hapa, sa di sa më thanë mu, a i reparti tjetër, tha, shofin super video, super video, tha, ne nuk shofin. Si më i kini papa mërte? Sjërë së më thërët mua të e! Nga këto, herë qëtër, bova ki, se shëft një video pa mu, skuadra! Ishe ka menja! Gjaf tas! Ndero! Gjaf tas prakne! Uërëp! Gjaf tas, ndero! Këtë të unë? Mund të qëtësojnë. Pas ke vesh, pra pa to. Ju thash dje që pas nesër do të kemi një trajnim. Po, do me thoni bje nesër. Jo. Do të bëjmë sot. Se nesër kam 801 punë për të bërë. Heu, që ka shtuar dhe një punë. Po, është shtuar dhe një punë. Po, si. Atëherë, komisariati juaj është binjakëzuar me një komisariat në Sicili. Do me thëmë do ikim në Itali, o shefi? Po. Sa vërë. Por, por. Por, por. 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 Vetëm ata që din italisht. Perfekt. Balos. Perfeto. Gati, shefe. Po, mësuaj ditët e javës në italisht. Unë i ditit e javës t'Itali, shefe, po t'lute, mundë më thuash vetëm ditën e parë, se ato 6 tjera t'i ditë. Okej, okej, famerat. E para është lunedi. E hëna, lunedi. Po. E marta, martedi. Wow! Bravo, shumë mirë, bravo! Ja, kështu, bërte kaftera duke t'i trash, po. O, i s'jut, o, i s'jut. Ashtu, falosh, përshëndrov, e hëna, lunedi, e marta, martedi. E mërkura, mërkure di, e india, e di. E premtja, premte di, e shtuna, shtune di, e djela, e djele di, që ja pushim. Bravo! Man, no, man! Bravo! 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 Italija ke lege, ka? Italija ke lege! Rot, Italija! A ka mundësi, man, no, patosh! Palosh! No! E zbaljato! E zbaljato! E zbaljato, no, tu non vjen, nuk vjen në Italiji, nuk vjen, nuk vjen në Italiji. Nuk vjen? Nuk vjen në Italiji. E zbaljato? E zbaljato! Non si dice così, no! Ueri trash! Non si dice così!
A e pare si tha. Me oksigen. Nuk dhe vish në Itali. Je i trash dhe përfundojsh atje kjo bje. Kall Quku! Një hap para, të lutem. Po zysh. Para. Para, bravo. Më përkthe nga italishtja këtë fjali. Qeni nuhati një person të dyshimt i cili trafikonte drogë. Ha. Siguramente. E, par zotë, dorte, kuç, kuç! Po, o, kal qum! Ej, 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 ej! A te kthej, roqe! O, kal qum, o, kal qum, po të thash për ktheje, mërë burjo ilustroj me veprime, qa po bën? Unë e kombinant, të të drogën e të qenin! Nuk vjen, no, no! Nuk vjen në Itali. Nuk vjen, nuk vjen në Itali, stop, bol! O, rep, qkimi! E? A të të pysë dhe ty, apo mos lodhem kot? No, no, vaj avaldi per piacere. Ua? Ua, më duke se i gjeta një që di italisht, ha? Ha? Këte ke kështu ekzemplar, ma. A i s'ju, qumë. Italian, no shok, italian! Wow, më duke se fliske dhe me theks, më duke të? Po, mo, u di edhe barzalet! Arriva un principe con un cavolo bianco, viene delentato e sempre molto stanco! Bravo! Bravo, barzalet! Bravo! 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 Rep! Të shkosht, Itali! Rep! Rep, të lutem, ju lutem, rep! Rep, përqëndrohu, se që do ikë në Italia, përqëndrohu. Jemi në një operacion për të kap për kriminelët. To, aprite la porta policia, aprite la porta policia, aprite la porta policia, aprite la porta policia. Po, kemi ardhur për kontrol. Siamo venuti per controlli, apri, apetere, non mu, apetere, non mu. Bravo, bravo, Refi, bravo. Nëse nuk e hapni derën tani, do të përdorim forcën. Vafan kula, apetere, non mu, vafan kula, apetere. Filio di puttana. Me nerva pra, por nuk deshi. Të rishu të lutem. A? Shkon vën nuk vjen. Nuk i kjo në Itali? Pa ishte shumë mirë, me shefe. A ka mundësi të lutem? A i në emocionojt gjithve. A e pe? Po, kam përqeve shumë rrë. A? Ishe shumë i dashurushëm, po t'isha femër do t'jepesha. O, ka cu! Sa trashini mërë buri dhe. Pa vetëm të shkjo në Itali? Pse... Shef Bilali, mirë me italishtën? Unë? Po. Po më poet njërë, më poet. Oke. Më poet njërë, se... Va bene. Kome ti kjami? Kome ti kjami? No. No. No, tu kome ti kjami? No, tu kome ti kjami? Ma! Si, po të... Nuk është këtë shef! Ma no, ma no! Ma no, Shef Bilali, devi dire, mi kjamo Shef Bilali. Devi dire, Shef Bilali! Oh, impossibile, impossibile! Oh, impossibile! No, ma... No. Oh, Shef Bilali! Oh, Shef... Ah. Jo, pra jo, nuk di! Nuk di, je i trash bashk me këta! Kus ta? Po unë... Oh, shefe mu një, shefe mu... E, amici, vjene këtë mua! Ha! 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 Sa bukur e ka fa... Ata shtalon për domoni! A jo, më të shtalon! Jo, jo! Jete skandalozi! E impossibile! Ja, zëtëri, i keni gati. Falem, më falit të pjesë. Se pashtë e o reklama është keni nëzirë që së shpetit në Albi Market do vi një surpriz, do vi një surpriz. E vërtet. Qa surpriz është? Për rastin e 10 vjetorit, Albi Market ka një surpriz shumë të madhe, po edhe pak ditë duhet presësh edhe do ta marrësh vesh. Aman, pash zot, unë kam 10 vjet klient i Albi Marketit. Duhet presë akoma ta marr vesh. Ne ju falenderojmë shumë që jeni klienti ynë, por më vjen keq duhet ta ruaj edhe për pak ditë të surprizën. Po mirë, po çfarë surprizë është? Ma tregon vllaj, çfarë surprizë është? Të lutem, kur ta marrësh vesh të gjithë, do marrësh vesh vetë. Po se më bë kështu si fiksim mirë tash, ma tregon çfarë surprizë është. Shikoj, mos më vini në pozitë, të lutem, nuk. Si kalove, mirë? Si kalove? Ma kaloj që këtë lutëm. Ah. E,
Tjera e qura me stede, Robert Gjokshu. Qa surprize është bojë që do bojë që të thatë surprize, surprize për vjenë? A, do tjetë një surprize me vërtet shumë e bukur dhe të gjithë njerëzit kam për të përshirë. Nga i tërgoj për surprize, në qa surprize është? Por më vjen kesh nuk mund të asë bulloj parakojnë. A, në i tërgoj si surprize, pash zonë. Më vjen shumë kesh, zëtëri nuk mundem. Po pse është mundesh, qëfar kesh, qëfar të kam zëtë, kam në pistoletën, kokë që nuk mundesh, pse në s'ne tërgojnë. Bajta mora këshu, kodë borë këshu borë, të të bëja për shtybja të impresionoja qëtë, në i tërgoj surprize në gela pa gjumë, më është bështë tipa angushtie në zëmër. Merhaba, habibi, të shtu, surpriz, të shtunën, surpriz. Surpriza? Po tre herë ta thash që surprizën nuk e zbulojmë dot për para kohën, a? Po pse mërë pse ma të rego vlajtëse? Po nuk mundem mërë zëtërin. Dakor, në regullë. E sigur që nuk ma të rego ndot, e për kohë për ta konfirmuar për të fundit. Po të lutëm pra ta një. Shihemi. Më thoni një katëshe më të mirë se Dolly Bashi, vëllai i tij dhe dy shkodranët. Nuk ma thoni dot se e para nuk keni se të ma thoni në përmjet televizorit dhe e dyta nuk ekziston një katëshe më e mirë. E ndjekim. Dje i dur, Bob, dje i dur. Jo, moj, se kam atë po më shkin tubi së rumi dhe vëm digjet. E ke gjithë, e. A është vërë ajerit, hajë vërë një shgrush, ka shëfë ku të kam bru. E, more, në të shmëndër të, sa herë vim në Shkodër, në nëzini në varkë në licendë. Qa thotë, po? Po që vërë varkët, po, jera në mëllë të bo, jera në pyllë, mërë. O, po pse e më tundet të gjdoj gjë mua, vërë. O, zëtë e mëllë. Po, patrish të pinë pik vjesit, mërë zëtë një në mëllë që tundet, Robi. Zohet, lanë sytë, shkon në banje, e zbraz. Fali se kam, po si me shkon në banje, po kemi pijgjera të gjërat mira. Duhet rinë në barkë ato që të mori vitaminat, tri sa më gjatë në barkë. Më fali, që sa ko keni pa dalë në banje, jo? Ashtë ne pim nuk vem në banje. Ky ka 4 muaj pa shkuar në banje, dhe sa unë pas nesër mbush vitim. Qështë? Në vitim, o. E një një të angrek të do li. Për gjithë ata burë aerojnë që pinë alkohol, edhe e mbajnë brënda vla, nuk vend në banjot e botës të derdin gjitha të rati balkazani. Rëndzigo që e mojnë mrenë. Ajo është rëndzigo. Merve, mbajnë brënda. Më falë o zëtë një, po ti nuk në mytën e, ti mytë bibilushin tëllë. Se të mojnë brënë një vitë, a i tëllë me dollë. Pritë në gjuse e ko. Po qeshë, po falë, një vërejti kishon, nëse ma lejoni. Mi që po ngrim dëli, pëse mos të ngrim për i ta gjinkala, i këtë natë të bukur, i këtë anë? Për dhjerë më bëvë, di tim. Kur u bërë e mërë pjanët si ti e me... Po ti e me veshtë prishën mërë, ti e... Ti e broken leader, broken veshtë. Ma kemi i të anglishtën, po me që po pim, po akten pim për natyrën e bukur shqiptare, jo për shurën e tyne. Tani e kuptova, natyrën e bukur i bje të jemi në pikënik. Pa hevër, pa ja. Unë thashtë se të da kishtë e kuptu që është e fjalia që të thashtë, hajde shkojmë, të kalojmë natën në pyllë. Edhe erë. Në pyllë. Sara, e thotë me shkodrani, e shkodrani. Pyllë, marë. E? Po mërë, për ti du të da kishtë e kuptu. Po sa kërnarë jam që jam t'jali. Pyllë më rapë. Ta shi, natë më rapës. Më falë një i pytje kam për babin. Më falë babin, si do të kalujem natë këta nëndën i to? Qa është e gjatë, e? Shumë e gjatë. Pa, kujtën se ka arë baba i pa përgatitun, a? He? Baba e gjithmon e kanë gjepë, fap, fap. Êshtë i përgatitur, në ka marur neve me vetë, të ngrim doli gjithë natë. Jo, ja. Si me kalu nata sa më shpejt, sa më bukur, sa më me sportivitet e ty, duhet me kalzu ka i bërcelit. Dakord, po. Pa! Edhe bërcelit e par, po ja themun. Dakord. Ta shi me vëmë një këtu jërë, se kena ku. Po. Urdzu. Farë bëri. Urdzu, thët, kara, ka su i qafet. Urdzu, mërë urdzu një aeroplan. A. Ishte të flutër u... Ra. Ra, pa ra në tokë, po. Edhe, si për që di, pështoj vetëm një stjuardese, e ke për gjithë që shërbet një stjuardese. Edhe, pështoj kjo, edhe ra për që di, e... Po, brep! Ra të një ishull, ma. Ra të një ishull aty, aty të një ishull pa një shqiptar, normal. Po. Gjedi shqiptar atje. I zokë këmarë. Ishte të pjek mish, kjo shqiptari. Po. Edhe, i thot kjo stjuardese, i thot, shqiptari, ja, shqiptari, dhe kjo,
prej shkodrit. Uuu, shkodrat. I tha kë, i tha po që e të bëti të pjek mish? Po është zotën, i tha kjo stewardesa, apo ma je pak mish se deka me hongër, i thot kë. Po. I thot kë, po që po mjep ti, po ta dhash mishin. Se kam 15 vjetë këtu, i tha kë, shqiptari, kam 15 vjetë. I tha kja, po t'jep një atë që se ke po të shë 15 vjetë. Uuu, kë i dhe lajtë. Uuu, i tha kë, a ke pru rakia? O e namiti, o e namiti. Falni, më skuptova zgjë këtu, po, më pëlqeu e pjesa rakia. Si ke dhe bu sy, djata gjysë një këtë dili ti i du, pëse? Po t'kam yllë botet, ma, ku jam me ti shkelqen. Si për si mu bo zemra si i këtë balqinë, i du. Më falë, një vrejtje kam unë, vetëm me 1 minutë e 30 sekunda ka lunë nga Barceleta, si ta shtim kohet. Pa me babi, e ne... Gre një doli. Jo, s'ka nevoj me... Për qeverin e cila po e rapa... Jo, nuk ka nevoj se... A di pse s'ka lem kohet, du? E? Se s'ka shtetë. Po s'ka shtetë. Nuk ka shtetë. Kjo është problemi keni me shtetë. Ba me pas shtetë, kishte me kalu kohet kur kalëzohet Barceleta. Po këta e shtetë pisash, shtetë plerhash, shtetë hajdutash. Unë a hëngë se... Ajke në kakës! Lemër edhe ti! Pa që janë të marrë du të kodit... Jo si socialista që... Socialista që e vodhë këtë vend, e vjell dhe e masakrut, t'ja keni fut dorën gjep njëzve për i merë hajtë... Hojna! Hojna! Mëmbaj, të shka vjedhore ti! Maskara, juve ju vajti rruga e kombit të 600 miliard euro, se kërë bërët rrugën e planetit! Ju e lasë 300 miliard euro, qësit i mori, qësit i ku. Ju e lasë këtë vënd rënoja dhe ne, Partia Socialiste e Shqipëris, dhe rilja me zi po e ngri ngri, sa do pak. Qa po ngrini, ju marrë keni po venin nevojtoreve, që për shty butonin, të instalu inceratore të vjen lek, të rrit naftit të vjen lek, të rrit të shime të vjen lek. Nja shtu, po hajna, nevojtore. Po partia ju ka ngjil pa kryetar, më, është të jamor prap Sali Berisha, po është të bon nomin me turne, me foltore, me ta. Kryetari ju i ly flokët, torpi botës. Aji plak-plak për e ka flak, aji... A është duhet, duhet dheksu me të modhe që e këpëtën që Rilindja edhe Edi Rama në ka bo njerëz. Dojë të gjitje, Edi Rama është lider i vërtet të tishti. Edi Rama është një kritës që nuk e ka shokun në gjohë diner, e shkatroj këtë vënd, e na piu gjakun si shushunjat. Që nga pitë gjakë në shushuja komunistë. Pa si më është i Rama do të cojnë hanë, o shushuja komunistë nga pitë gjakë. Po Edi Rama është, a keni gjutë që a thotë marë? Keni shushuja komunistë. Jam i gjatë dhe kur jam i gjatë, si jam hajdut. A keni gjutë që a i madhë është marë, është i madhë marë, është i madhë. Po, po, është gjane, është në lebejra, këzorë të lindjen, ka lezet, ka lezet Partia Demokratike për të cilë nga mderdhur gjakë, me rëtkryje lullëzim bashkën, vërtet mund t'i lujë e flokët. Kusë nga figu i këtë zjerë, mërë? Të zjarë, figu, figet zjarë, se kur nuk ka shtetë, figet zjarë, kur nuk ka shtetë. Të e poshtër. Shtetë ka, po s'ka profesionistë. Dhe që e lullë bashkë e mande zjarë ndezu. Në rëmësë, e binde fukës e vesë, tu. Falë, një pyte kam. Kush jeti? Jo, kush jeti? Kush jam këta? Unë jam djali i kujtë. Ti e baba? Foli babës. O babë, si e marrë i lëbutët, së shkëllqen. Së shkëllqen. Ore, një sekonda, një sekonda, një sekonda. Urna. U bërëm qik të lëmë shë duket. Kush është më lëmë? Kjo është baba jotë, a i është buri. Jo, kjo është halla, halla. Unë... Halë, ti e? Po, pra po, unë gruaja kujtë jam. Ja, unë nuk jam halla. Tani duat ftoj doktor Perikliu, njave në kaluar a i ka bërë në fakt një akuz shumë të rënd, një akuz që nuk është dëgjuar në asë një media apo portal dhe sot duaj që a i të sjarohet mirë për qëfar ka thënë. E mirë presim doktor Perikliu Cica! Hëmë e Ornella! Hëmë doktor! Qeke? O doktor! Qa ka ndodhë? Po, dëgjo, mirë që e erdhe, se kështu duhet vish, në fakt, se duhet mbash përgjësi për fjallet që ndjen nga goja. Po, mbaj përgjësi. Par ishte ajo që përmënde emrin e Deviz Gjerau, të kuajtë vërtetën? Kam thënë dhe vërtetën, kam thënë. Deviz Gjerau vjedh dele fshatave natën, i fut bagajt makinët. Jo, të nuk e ke thënë javën e kaluar, ke thënë që ajo është i përfshirë në skandalin e Panamas. Që lidhe ka Devizi me këtë? Se nëse kemi dëgjuar vetëm ti e ke thënë. Do me thënë ti ke shpikur.
Kam shpiku unë? Pa. Jo. Të ditur. Tur të të vitë ty që mbron një njeri, që bësi kënë këta e del ju vjetë delet e qënë gjatë fukare i në nadhës, ju ka nda bukë. Doktor, i futë të bagajsh dhe makines, e vetë i pjek me shokët, pas ta i ha. Nuk e di nga i nxjerr këto informata, po ta them që mua nuk më vjen turp sepse ai me rëndësi nuk shpif si puna jote. Nuk shpif ai, ë? Ma trego, ma gjenje. Ah, sa naive që je më Iliada, o Iliada, po pse e kështu më? Pse ju, ju të buka gjithmonë jeni naive, pse? Po vërtet, ë? Po. O, ç'ne? Po, më po. Ç'ne kur? Po ku e një devizin ti më? Ku e një? Devizi në pëk me 7 koka, ku e një devizin ti më? Dëgjoj pra. Dëgjoj të ta sqaroj unë këtu, dëgjoj. Sigurisht, do të kuptoj agresivitetin që ke ndaj devizit. Pse? Nga të buron? Agresivitetin ndaj ati, po, je, unë nuk e llogaris, faj atë. Faj, dëgjoj mua këtu tash, me vëmendje. Po shumë. Një herë një kohë, ku kam qenë i ri unë, jo se si jam i ri tash, se vazhdoj jam i ri. Po tani jam i ri. Para sa vitesh kam qenë pak më i ri se që jam tash, po? Dhe para sa vitesh ta aty kam qenë pak më i ri se që isha ku ishte i ri që jam i ri tani. E kuptova. Unë kam qenë... Që ke qenë? Menager këngëtarësh. Oh, pra, ti menagjoj e këngëtarë? E, menagjoj e këngëtarë. Së po më dajnë në logaritë, tani. Stevie Wonderin. E ke menagjuar dhe atë? Jo, me, e kam fiksim që e dëgjoj, që se shumë i mirë. Ah, okej, okej. Po, devisin e kam menagjuar. E bëra këngëtar. I thash ti dhe po s'ke talent, do të bëjt sa vaksia, e bëj, bëra këshu, do me dhe bëra njësh. Dhe kishim organizuar një koncert në Belsh. Okay. Se aq se kushet dhe kota që a devizit më kështë, nëve gjetëm Belqin, aty gjetëm Atara. Unë mblodhë nga 23 veta, e për koncert. I thash devizit do orën 6 e gjusë mas dite, do e ke 23 veta plot, do marsh 2000 ca lek. Të vjetra, se aq, aq me të të vjetra. I e vajtë ora 6 e gjusë s'po vinde, bjej telefonë, i shbjej telefonë, i shbjej telefonë, i shbjej telefonë, i shbjej telefonë, i bja zile me treshin në fakta, se s'kisha, ka qera kua që bja zile me treshin, po ke qene vogël, ti zman mënd. Hiç ky, s'më merret mbapsh. I kisha bërë ofertë, këtë s'kisha bërë për vete, bja se nëse. Mbas ja 4 ditësh më marrin këta të shtëpis mua. Më thon doktor për Ikliu thon, o doktor, o doktor, o doktor më thon. Kush je ti dhe më më shqetëson në këto orë të natës? Nuk është orë i natës, ta tre drekës, është ta jemi për jemi familjarë të Devizit. Devizi është shumë së mund, tha e kemi shtuar të spitali Belqit, pra na i sedhin koncert. I thash, po pse s'toni, thash, ka 4 ditë presim Belqiotot e shkretë këtu. Nese, ishë pëndava, ata ju kënova i këngë vetë, këshu. La, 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 ikën. Vata me vrap në spital, qa ka ky, më mblidhen këta doktorët e, se më respektojnë, se doktor profesor. Më mblidhen njëta doktorët e Belqit, të thamë, doktor Perikliu, Devisi ka nevoj urgjente për transplant zemre. E që diqë, dhe duam lehen të në thanë, duam lehen të në se ti me vesh nga këto, që a realizojmë mëtë apo jo, t'ja bëjmë apo jo se mos në ngele në dorë. Po. Dhe unë pa pjeta bërna vetës, dhe gjeta më shirë, dhe i thash, bëjani. Që do të thotë kjo bëjani? Bëjani transplant e zëmës mëj. Po prafove, kuptoj. Dhe operacion që zjatë 12 orë, ja bërën dhe Devisi duke ndje vetë dhe fajtorë, që nuk e dirë koncert, sa api sytë me lotë në sy, foli doktor Perikliu, doktor Perikliu, po më kërkon të këshu. Që këshu si gjysëm në narkoz, akoma. Ju më lotën këta të shpisë të keqen, të keqen, nuk është doktori këtu i thanë. Pse nuk është doktori? Sepse doktori nuk është tu i thanë, sepse ty të duhej një zemër për të bërë transplant dhe doktori të dha zemrën e ti. Dhe thënë, hoqa, një, hoqa zemrën ti me karike dhe adash Devisit. Karike së shemër, së do që tjetë dhe gjo. Historia shumë e trisht, që sa po e the. Unë mundovet nga prekosh, po mund më shpikosh nëse ti i ke dhe në zemrën ti, so zuhet jetoje. Pse? Du t'i shejmë dekur. Që keni këto buta dhe gja, jeni në Terezia për e mëjtë. Dhe gjumë, ke parë në jenë dojë dokumentar shkërëcov për balenat, balena, nga që ka trup shumë të madhë, se është 8.000 tonë, sa është ku di gjumë, saj palat, ka 4 zemra, që të shpëndajnë gjako në gjithë trupin, se s'ka një zemrë. Po, le, unë nuk e kam nga trupi, unë e kam nga trui, kam tru shumë të madhë, po, unë kam 21 zemra, një adash dhe visit, një a kam në një kushurit tim që ka qenë keq nga zemra, nja dy kam shitur shumë për leku, kam gjetur keq, kam e a 16 sopa koma. Doktor, i kesi zemrat e pullës, ka që ke? Jo, i kam të mamë që më që apë doktorit. O, jam, pra ndaj nga që kam të një marë, jam shumë i mënqu, jam shumë i mënqu të them. Shumë, shumë ekstrem, doktor. Më pjetë që të duash, jam më pjetë që të duash. Sa bëj 728 her 528? Ti nuk e pse exageron ka shumë. A, të jenë shumë i mënqur. Më pjetë sa shmimi kafes të lokali poshtë. Po, është do shumë në qërinë. Sa është? Sa është mimi i kafës të rëkajtë? 600 lekë. Ke 1200 lekë i këmë pimë nga i kafës të dyrë. Hajde, hajde me abri kafës. Hajde, hajde. Zemër, erdha unë.
Shpirt, erdha. Kush je ti, boj? Dil për jashtë! Ku e gjete Chelsea-n e kësaj dere ti, që futesh këtu? Chelsea-n tim, zemër. Chelsea-n tënde? Po. Ajo derë ka vetëm një Chelsea, dhe atë Chelsea e kam unë dhe gruaja ime bukuroshe. Ti ku e gjete? Ikë se jam i martuar, dil për jashtë, ase jam... Dil për jashtë, të lutem vajzë, mos më provoko. Jam i martuar dhe jam besnik deri në vetë flijim. Ja, kaq. Ha, mos seriozisht e këti tani? Vërdet s'po më njef. Që ki bërë ato flokë shu? Isha tek Sezeri. Te kush me? Sezeri Hairstyle. Që shky? Është turku më i famshëm në Shqipëri, zemër. Turku? Si mi ka bërë flokët. Po pse me di turqishti, shkote turku ti. Di turqishti, aman. Nuk ka nevoj për turqisht, flasim Shqip të dy. A, flasim Shqip, a? Pa, ti pas ka bërë flokët shumë bukur. Mi ka qarë, e? Ti ka qarë, ti ka qarë. Shiko, ti për qështë e është se sot je një tjetër njeri, që ta dishë këtë gjo. Je një tjetër njeri me këto flokë, kuptimin je më mirë. Por, e di pëse e bëra këtë? E di pëse e bëra këtë sjellje? Se? Që të tregoj ty, që kur të vi momenti, të më vi në shtëpi papritur fare, se të vjen papritur ndo një femër e bukur të futet shtëpi, shiko se si do sile me atë duke i thënë që unë jam buri martuar dhe kam një grua dhe e kam shumë të bukur. Ja, kështu do sile me unë. O shpirt. O si. Të kam thënë do njëherë që je buri më i mrekullueshëm në botë. Ma ke thënë disa herë, por gjithmonë ma thua për para se të më marrësh kartën e kreditit. Po, shpirt, por sot... Po të ta them, duke të ta këthyër kartën e kredit. Më falë, ku ti more leje ti për këte? More ti leje mua për këte që ke marë sot? Qiko, shpirt, mos unë zeftishe duke fjetur si ëngjëll dhe mua më erdi shumë kështë të zgjoja. Po s'ka problem, ta kështë zgjuar ëngjëllin. Ta kështë zgjuar këte ëngjëll që fjetë madhën ëngjëllin. Se gjumë dreke ishte. Më falë. O zemër, po nuk... Qa ki bërë me këte kartë? Po shiko, nuk ja vlen të fare të të zgjoja, se në fund të fundit nuk është se bëra ndo një shpenzim kushe disë qfarë. Ja, qfarë për shëmbull të dimë dhe ne? Po e, më zemër, mora një palto, mora dhe një palqizme, dhe shkoni shumë atë palton, mora edhe një shala, i shala ishte fantastik, si që rishtë të betohem, mora edhe një golf, mora edhe një këmish, pasaj mora edhe ca gjyra femra që ty nuk t'interesë, a, mora edhe ca gjyra që nuk e dip se i mora, shpir, por thashtë që mos t'i marë në fund të fundit, ishin me ullje. Nuk e dip se i more, më falë, a ka mund si më falë të mbaë, mund t'ashi dhe më thuj pak sa t'kanë kushtuar këto, se mos bie, unë e didi. 1-4-8-0. 1-4-8-0? Pinin e kësaj më thua ti mua, jo pinin më, jo, sa t'kanë kushtuar këto gjyra që more. 1-4-8-0 euro, zemër. 1480 euro. Shumë? Qa e të bo, mëj, qa e të bo? Qa bën, mëj? A jemi në krizë, mëj, si hargjon 1-4-8-0 euro? Po këtu është krizë, më këtu është shmënë dynjaja, më. Doli kryeministri, tha jemi në krizë, do rrisim buken, do rrisim naftën, do rrisim të tëra. Ti shkon e ble 1-4-8-0. O zemër, mos u shqetson e buken e kemi hequn nga lista që unë të ruaj linja, që të do pëson. Po jo buka, më se tuj buk tha, du të me dhonë, ty të hongër drejqi pa djaf. O, rritet buka, rri jemi në krizë, mëj. Jemi në gjoktu, në gjoktu. Kjo është hera e fundit për këto 10 vitet e ashme që ti hargjon. Tani e tutje nuk do bësh kokër shpenzimi, mo. Ua, si mëre nuk do shpenzoj, unë për vetën time nuk do shpenzoj. Fares do shpenzosh. Ashtu? Po. As ti nuk do shpenzosh atëherë, në regull që t'jemi të barabart, pra. Bukur, barabart, atëherë, hapë celularin, shëno listën e gjërave që nuk do bësh. Do t'i thajmë unë. Ua, do ma përcaktosh ti listën, a? Sigurisht, po deshe. E po dhe unë do përcaktoj listën tënde. Mi përcaktoj, po ti përcaktoj unë i arty. Okej. Një. Filla. Nuk do bësh më atje shopping në Milano me shoqet. Jepi. Po mi më shpirë që e bëj pa shoqet, nuk ka problem. Jo, më jo, nuk do bësh fare në Milano shopping. Fare, fare, fare. O, zoti math, okej. Po shkoj në Roma atëherë. Jo, më jo, fare. Nuk do dalesh jashtë shtetit për të bërë shopping. Fare, fare. Fare.
E di që se ke bërë, po as mos shkojnë më ndonjëherë ta bësh, kaq. Okej, tjetër. E dyta, s'ke për të bërë më botox. Botox? Jo. Po ku kam bërë ndonjëherë botox? Unë tani se në të qudite. Ore, po ta them para dhënje, mos shkojnë mendja, kaq. E treta. Pa. Zero masazhe, zero. Tani masazhe më nësë ja futë këtë, se masazhe dhe të më timi ke bërë. Po, unë t'i ka bërë, s'do t'i bëjmë më, se i ka me lekë, s'do m'ja bështë lekë, s'do t'i bëjmë më. Oh! Po, sigurisht. Katër, shënoje, shënoje atje. Po. Shënoje. Po, pra. Spa, spat, harroj. Spa. Harroj, spat, farë. Po, madhe, kesh për spaja më. Ja, këto, gjitha këto, zero, mos të të shkojnë, dërmënd, farë. A, edhe diçka tjetër, zero vajtje të këtë turku për të bërë flokë. Jo. Thuj, a, ku që mba halëmbu dhe gabu, duke të thuj, a, diçka, nuk intereson pa. Ja, këto do bështi. Mbarove? Mbarova. Oke, se filloj unë të ashti. A i shënove se më stu pasaj... Ja, mere pak telefonin tënë. Jo, nuk kare më si mbajme. Jo, do shënosh edhe ti tani. Fol. Nga sot e tutje. Nuk kam në stadium, Gjuli. O, Gjuli, stadium s'ka më, s'u eliminu Shqipëria, që pun kam stadium unë? Vigo, mbaroj, dy vjetë s'ka stadium, ja kaj, po. Po mirë, punë e madhe. Tjetër, atëherë, nga sot e tutje, po? Nga sot e tutje, po? Nuk kam më gjueti. Gjueti? Po. Po gjueti s'ka, është moratorium, ka vënë qeveria moratorium. është fi, s'ka gjueti, ja. Një sekund, jo. Një sekund. Po? Zotrote, ku ke qënë kur më ke shkruar mua mesaje jam për gjueti, jam për gjak? O, bobe, o, ti më falë se ti e nëzjerë nga njëherat të tepelenën, del tepelena, paf, paf, ja po tepelena. Normal që del. Jo gjueti, maj, për peshk. Për peshk? Gjueti është pampao, peshk, peshk. Okej, e kuptova dhe këta. Vazhdo, vazhdo. Fute tepelenën brënda dhe vazhdo. Nga sot e tutje, shpirt, nuk kam më birra me shokët. Ti... Nuk do pish asë një birë. Gazi, do pi një. Ndërsa Ylli, do pi gjysë birë. Jo! Po, që të shkeme ato punë. Po, jo, po, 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 si mund t'i them Ylli t'pi gjysë birë, moj. Po, ja, ty e ka jetër, moj, pi 15 birë, ati e them pi 14, po pak. Amor, këte mos ma bëj, amor, këte mos ma bëj, të lutër. Mirë, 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 okej, e bëjmë dryshe zemër atëherë në regullë, që nga të letë pim birra, ti nuk do pish asë një, madje që sot e tutje, nuk do dalësh fare nga shtëpia. Si mos dalë nga shtëpia? Po, do rishë shumë e mua, fare, s'ka më shok. Po ti lajmëroj të pakëtën se gjynavë në presi. Meri lajmëroj, mos të fillojnë zër, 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 zër. Alo, zemrushi, gazi? O, zot. Je me zemra yllin aty? Ka marrë vendim që të mos ju takoj më. Rrugët tona unë danë këtu. E ka marrë këtë vendim ti gaz, sepse ja isha nën presion. Isha nën presion nga ambasadori e shpisë. Normale. Që më thotë mos takoj më gazin me yllin. Ju pafshim zemrush. Ma pusë qik zemrën ti më aty. Hajde, hajde, se u këpute. Nga pufje. Po qa, o, më falë, o cu, po qa të bëjmë në dëshi, huqim gjitha, qa të, si kalot jetë, atë shi rrim kotëne, ja, urdo. Kokër leku, kokër gjë, e kokër aktiviteti, ja, rrim të shi. Zemër, unë them që ti mërzit e shkot fare një. O, mërzit e më kot fare. E dipse, se gjërat më të bukura në këtë bot, Gjull, janë falas. U? Mhm. U këshu? Ja të them unë, si me ndonë të një si kur... Ne të shkojmë në dhomë, edhe unë të t'jabë diçka falas. Kështu të reja, po të përdorur, se... O, stop! Filove, nuk kam asë gjë! Dik nga shpia, dik nga shpia! Jo, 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 po ik i vet më mirë nga shpia! Po ik, po... Po të turku, e! Po të turku, e! A tjetë është të! Po të turku! Në palatin ton të Klanifornia, si java ka qene qetë. Nuk ka ndodhur asgjë për të shënuar, banorët kanë vazhduar rutinën e tyre të përdiqme, por, sot fati do të trokas fort në dirën e njërit për i banorëve. Kush, si, përse, të gjitha këto, juftoj të shohim tani, palati. O Bella! O Bella! O Bella!
Bella! O, orë ti për puthën, pëse bërteti këtu në paladërë? Unë asë zoni gradë nga gjumjë, s'ke celularë? Kam celularë, la, po nuk i hap asë mesajët asë sirët. Po mirë, në basë ka figur... Ka marë të ta kaj Belen. Këdo mu? Belen. Po e morën veshë, në basë ka figur telefonin në tani, s'na intereson neve, dhe të ludhëm shumë, po na flenë gradë, unë asë zoni gradë nga bëjnë kërdina, kuptonë? O, dërë ta kaj Belen, o luj mënsh, e kam fiksim. Duan mënsh O, Fili! Ajde, do të përgjismoj emrin... Paco, se po ditë qatë bëjën dy palë në bafje. Shiko, ka ardhur këkingu i përputhën, kupton? E kërkon Belën. Do të athrasër qik të vi? Ky këkingu më? Po. Po t'ishte për këkingi, ishte lidhë me mu Bela. Po ku lidhët Bela me ty aman, ma atësorat që këti. Bela është fiksimi. E shiko, Fili, e shiko, ta mlodhi me tek levizje, ta mlodhi. Ka është fiksime paske Belën ti? Shiko, mos t'i ndërhyjm tani, ai do t'ket një takim 4 minutës me Belën, e ka zgjedhur, e kupton, do t'a takoj, po i erdhi për t'a puthur takim parë, le t'a puth, që pun kemi ne, tani të lutem, thire qikë se në basë se po bëndusha, ku t'i gjion? E mo thire, që bërë? O Bel... Ore në zito thire se kështu e thrasi bedhëm në zgjoni Malenën. Për zotin, am van vesht mua ka ardhi kingje të posht palatit. Ja, ku e ke, ka ardhur. Ajajaj, kush pas ka ardha, dhesh karavina. Ose, dua ty, unë dua Belën. Jë për shnetje si e një. Nuk e ka shkaravina e dare, ka gjaravina, o, merë vesht. Falj he burse vesht. Merë vesht ka dy njaja ti. O, gjinje pa shkollë, por e band vetën emocioni, qkena. Si e, vetë jam Fiorentina. 26 vjetë që jam beqare dhe di me rujtë sekretin. Di ta ruaj sekretin, a? Êshtë një gore që të do të... Kush mare? Në me hëndret zgoja se mu të mjetë zani gojë. Tjetër do të kërinë takim me Belën, apo jo, e ke qefë, e ke qefë. Po pra që dukë të onë, që ndolli kja se jam ka marrë për Belën unë këtu. O, adheu, pashtë mali zëtë mi e këtë Belën e palatit tënë. Ty qa drejtë që në dënë mërë njëtë kryi pa të lëgjanën, që që... Ta shuria është e verë për më motër... Po ajo është për të përpullëthën pjus 40, mëre! Êshtë fiksimi i... Del, del, del i erë në në bursë, del! Një gjë mua! Foto i herën në Instagram! Po, po, me fite vetën për për Range Rover, po t'je si Skoda e mbaruar... O, bati! Po të lutën më të bëndani... Kam do foto mërë bati në Instagram t'ja dhe, në plajën Milano, në Zyri, e m'ka dojlë shuala 2 meter mërë, sa një t'i krejt. Po pasha zotën, hape jërëna, hape Instagramit. Po nuk është një si 2 meter. Nuk e m'len muri, po veç me m'pa në Instagram si jam. Si thua, a peshe i herë këtë punë? Për 5 minuta del... Bela, se fola, se po bënë dush, për 5 minutat. Ua, sa i dalë pika. Ore, adhe, më falë që ndërhy, ore. Se mos ke ardhur të navish kolovarë këture, se ka shpine vjetë kjo, Bela. E ka pronë e saj. Ula, unë i kam lehte mija, kam biznesë, kam makina, kam prona, kam që të zë. Bravo, gjithë këtë djallë me prona, me gjëra, i ka rënë bingo kësaj, ore, tonë, se ku përti? Ta shojim, ta shojim. Me qa lafi, po i ki ta përkaj makinën se kam lënë dysh, dhe po këthejmë ta takaj Belën. Dakordo, ti e i zoti punës, që punë kemi nështë? Rosti do prosti, që me po du djavë, ishtë të mere bi, që me... Ua! Ku shkoja i kingu që po më kërkon të mua? Gjall keke? Hajde Belën, hajde, bravo, gjithë këtë djallë i gjatë, i bugur, i pasur, bravo! Po qa ke më bashkim, qa ke, nuk e meritoj unë, unë jam alamet gruja, alamet femre, alamet pjeshke, qa ke ti? Ato, pjesh pletnimi. E fort pas ke qenë që lobe me i gurë brave dy zojgjë. Leku letri gjenike, ta shetutje, halal. Avash, Fili, avash, se shëmbe dritaren. Leku letri. Kur s'ta varun ty, kështu është? Po e ka në dashuria, mën se u dojqë për ty t'i kape atë dheun. Po e meritoj, more, e meritoj, se jam gjithë kjo grupa, saj qa problemi keni të bëni të lozë? Pashpali, do të drecin e gjete i herë. Kusht kërkoj me ndim ty mi? Jam të dveton, ku e gjete, moj bella, lumja ti? Ska qa të duhet fare ty, ishim në një takim të rastësishëm dikune për rrugët e Roskovecit. Më falj, po ti s'ki qenë asë në përputhën me dashur, nga e kolepse. Ore, bashkim tani se jeni të qudiqëm, po në Roskovec unë kam tezen. E, shkova unë një fundjava tje,
shtëpia i kafes e më kishte marr malli, edhe Tezia doni ju që ka një dyqan byrektore që të bërek me gjiz. Me spinaq, me salqiqe e të tjerë. Edhe kishin ardhur këta për një xhirim në fshat aty. Ne u pam me njëri tjetrin, u pam sy më sy, edhe dashuria prima vista, si i thonë italianët. E dija i që këndon nga këto këngë, tu repsi, tu sepsi ti, a mos e dija i? Bashki, mos me qa halin mua ti. Po, qa thua dhe më? Ore atë dhe, të doli lotaria, ore hajde. A dhe? Ore, doli aja bela se u trasha. Po, të doli e jaku e ke. Ciao. Sono io, Bella. Se vuoi in italiano mi chiamo Stella. Oh, kjo kujton se a italian, kjo është Tadeo, është Tadeo. Po prito t'ja shpreju ka 4 minutin e ti mos i ndëryni. Bashkë ti ju lutem, ma fili më lini. Të lutem, do të zbres poshtë tani, apo do vish lartë? A vas të më të vjetë ka pengjeria. Je shumë mirë aty, nuk e ti aja Bella që po kërkoj. S'ja mund? Jo. Se? Bella që kërkoj unë është më flokë shkurta. Ua, po i presë unë e bëjmë qërosu për ty. Sa burë pas e dhe në foto? Bëjmë qërosu. Nga tru person, është i Bella tjetër. Një gjë mua, atë dhe, vetë me të thanë drejten, me ta ma ne kam emni në Fiorentina, po qyrë se kam lemë kanë thirë Bella. Ajde, ajde, në rëshitën gratë e paladit u qmëndë në pare. O atë dhe, o atë dhe, mos më lërë, dy gjohë. O nuk e timi ta një lërë shushke drejë, nuk e timë. Që qërë zojë, së shë budalajka e prosigo, prosigo. Të ndonë këtë një gjohë. O atë dhe, të ludhe, më falë që ndërëj, se s'ke gjithë dhe shu. O atë, ke qënë më për parë të këtë paladit ti, se si më duke shftyre parë këte, o atë. Kam qenë, la, kam bo leksionë me zysh malenën. Po, si ku ta di, o atë, më gënjen optika mua. Ajo, i këput këto studentet e bugëri, ka gjithmonë në leksione private, kupon? Kam pas. Se po në leksione, bravo, bravo, jo. Më pëlqen, një dhe alamet djali, bravo. Zemër, zakonisht, qëfar në gjyre i ke qefti? Në themë vërtetën, i kam qef të kushe, i jeshile dhe të verdha. Dhe? I duat vogla. A që shëjtani jeti. Ja pra, fiksi që dojë ti ka marrë. Gëzuar shpirt. Gëzuar. Hej, dy gjo, për para se t'hamë. Si thua, sigur t'bëjmë një loj bashkë kësot. Loj? Po. Tu? Po, a e kam shpikun. Do t'a bëjmë? Okej. A e di si është ke loja? Si thua, sigur, ne të dy t'i themi njëri tjetrit vërtet qëfar mendojmë për njëri tjetrin. Okej, në regull. Vazhdo ti e parë. Jo, vazhdo ti parë. Vazhdo ti e parë. Jo, jo, ti. Okej, pa vazhdo jo një parë. Ti e përpozove lojë, kështë ti parë. Okej. Shiko, zemër, ti më fillim me thonë drejtën kur t'pata pa unë, vetëm t'kisha qefë se ishe si kalup. Do më thonë, ishe që si kur pashtu më thonë, thash, uj, që që ka kjo, më kuptonë, se ishe edhe trash. Ishe edhe trash. Edhe me thonë drejtën sëfse kisha në i lëjë simpatia. Edhe sot të kësaj dite nuk e kam si simpatia, më kuptonë. Madje, macarone e kur flet, kur ha. Dhe me thonë vjetë të ta hapë kaptinën kur ha mërë, nuk dure dhe të më dhe. A, merë vesh apo jo mërë. Ure, nuk shëf dhe të vjetët. Kur më shëf në e që që e mbunit të punë, vjetë të kapat të sy, të ta shtrullat e kaptinën kur të shëf. Dhe me thonë vjetë, më kam si vërtë kësa e të shëf më dhe. Ure, e kuptati këtë gjë, më është nuk më dhe... Në, koka, kur të shëf, vërë, zë të shëf të ikë në banjë, bëj e që... Pas taj vi. Kajq. Kajq, fritë. Filoj unë. Vashdo ti. Oke. Unë kur të pash në fillim ty, pash për vete, ta kap këtë se... Pa. Ana financiare, sigurisht, sepse ti leket gjitha mi plëcojë të gjitha kushe se këshu nga pame e jashtme, nuk është se më pëlqeje shumë, dhe thënë të drejtë. Edhe vazhdojnë të mos më pëlqesh. E thënë të rrë qëfar e ma shpif, po ma neverje që totalisht farë, dhe më thënë, se ti mund kështë e qenë edhe me zatat pak në, po jo mërbur, ti ta shpif mërbur, po ta shpif ma e neverje që... Tani, pra që kosa ti do më të bëjnë ato dhuratat e shtrejnëta që më bëjnë, unë nuk do të le, mos su shqetëso me ty jam. Po kjo zëto që nuk do gjenjë, më të pashëm se ty të trathoj se fundja kam nevoj të shkoj me dikë. Se thash më burë, ti të pakën të kishe qenë mesatar më burë, se ti ma shpif më burë. Dy gjëra më jeta ime ka ju ma shpif një jetë mua, ti edhe bam jetë. Po fare më shpirt, fare më nuk qëpë do të me si më burë, më si mos me të parë, robi. Nise. Pse më shpirt? Po
Pse më shpirta shpifin bamjet? Pse nuk e kuptoj? Se kanë ato qimet e vogre. Nese, kjo ishte lojë zemarime, apo jo? Nuk është se do mërzitem ju me për këtë lojë. Jo, farë. Nese, kthehemi në jetë reale? Po, pa tjetër. O, jeta ime, o, drita ime. O, vazhdo marë? Gjirokastra është zbukuruar shumë dhe tash më vizitohet pa mas nga të huajt. E një ide e mirë, biznesi janë këthyre dhe bujtinat e vogla familjare që presin turist. Por, si një trend në rritje, kjo gjës mund të mos i binte në sy dhe qiftit tonë në qytetin e Gurt. A do arrin ata të kthehen në një familje si për marse? E ndjekim. Do, nga bërdo një uj për darë, të vdikim. Uj më pri tani, lere uj, po. Po, që zhë që doam. O lere, o nuk kemi në uj për të më grëmë, po. Vendoj një që bëjmë, hë? Po, që u thash darë një uj, të vdikim. O, mëndje për të ngrënë e ke vetëm. Je, mbuzhe muaj, mëj. Vrite, mëndje njerë, që bojmë? O, ngrëmë një biznes? Apo... Shë biznes, o... E ka menduar unë. E mendova. Po, e ka menduar unë, mo, qinder, të të nëzirejmë ti në semafor, po, më vjenë të turë. O, ua, o, mërë të keqen ti, o, nëzirejmë mua ti në semafor, dilë për edhe ti. Dëgjo, dëgjo. Dallu, se kam problem, po... Do të thonë tipa sa ja, gruaja tia. Alo. Gjo, u me ndova... O ta këthejmë shtëpi në bujtin. O, që është bujtina, moj? O, është këshu, hotel, mo, hotel. Vina ta, flën këtu, e hanë. Qa pasaj? O, paguajnë. A, e... Të jabin lekë në fundë? Po, po. Dhe vetëm që të anë të flënë? E. Po, e bëjmë, po në lekë e bëjmë në, që shina gjeti. E, ku dim në da bëjmë këta? Po, për të ditur, së shë problem, po, pjesim bira zeri, sa aji është ishë ditur, aji ka bretë botën, ka pa botën. O, për aserë, e për aserë. O, botëja, më baba, derës ishë tia. Unë këtu e shofë televizorin, më pura se, qa bërë ju? Kjo va, sigur, më ke lidhoj telegramu a mbraba koke, sa të mendoj ku vje direkta, ma vëllë. Dakor, më mendove vi unë pura se, se këtu ke vrima jam si shalarkë, dakor të jam pura se. Ngehe, ngehe dhe vrima, ngele. Jam shumë dakor të pura se. Për qa jam o? Atu, ta bëni pujtinën pura se, pujtina e qelë për ta quani, e mendova, e kam bërë gati, e kam kopsitur, tani e do vinë klientët, nuk kanë e, qa do bëni unë këtu në shpi, as kanë e lodhjet madhe, thjesht ja vë emrin bujtina, qa do anë ju anë ata, ku do rinë ju ata, qa bënë ata, bënë ju. E o, ma, o, përqenë shumë ishe ka, këshumë. Po ku i ke parë të tërdo gjera, mo, ma, vëri? Po kam qënë, jam i levisu në unë përase. Të thahu, ka që titur botër, mo. Jam i levisu në përase. Kishin ashtë të ditja, mo, ku kishën, mo? Kus kam qënë në pë Shluati mu. Je, po një zvor, vajti deri një zvor. E një zvor ke që në... I kam parë nga lërë, nga Tepelena, nuk është se shumë i kam parë, e di qa bëjnë. Ta një pura se, shumë e tjeshtë, unë se më ta bëjnë. Edhe unë po bëj klientin që ju ta kuptoni, ta ma përsta se... Na, më sko qiko se s'dim, na më sko qiko. S'keni eksperiencë pura se. E nuk s'di vare në nga kuptoni. Tani, unë do bëj klientin, e rëndësishme është pura se të flisni me kujtur me klientin. Pa, dhe, unë e mi familje tjeshme. Tani, do e bëjmë ta ma pura se. Ju dhe e një bujtina i gjelë për pura se. E keni në zjerë reklame të tëra, unë jam klientin. Se, më bërë e lëmsh, do jemi unë dhe kjo bujtina gjelë, pra po do e të shpia taj, se se të mora me... Ju, shpia ju ajo, pura se. U shpia, u shpia jo. Jemi të zotët e bujtinës e gjelë, bro. Po, po. Dhe kohë taj. Se klienti nuk thot ti e burit ti e gru, e thot, ju jeni bujtina gjelë për pura se? Po. Na, pira se, po që bëjmë ne tashi? Ta ju jeni pronaret e bujtinës pura se, do vi klientin. Do jam soj apë pasapi për aser, shkollaj, biznesi, fitim kur. O, ta bëjmë, o, ta bëjmë. Zdele se po vi unë, jam klienti për aser. Më thuaj, të hyo. I thuaj, mo. Kujt, zdua, jam pronar, o, kam lekin e të pronar. O, për aser, po jam klienti, o, më thuaj, të hyo, për aser. Ha, më falë, më falë. Ha, unë t'i tani. Urdori, urdori, ha, hajde. Falimderit, si kaluat për aserër, si eni, ju i... Ku edhe këpustja, mo?
Ikur i për jashtë asë ka vlaru. Ikur i për lirin. Po, unë e uave të putë. Po, jo, jo, o puraser, qetëso, o puraser. Tjeri, more. O puraser, jam klienti o puraser. E klienti i mojte, o. Po, klienti mund t'a ketë putësën dhe me kaka, i do futet o puraser. Jo, mi mo, në rehu, ti e dina... Skeqimo, e klient paguan leket haj puraser, nuk, do vi. Nuk e dini, mo, nuk e dini. Hajde, jam klienti, do vi, mo, prisni, do vi, me kultur. Mi. Si ka luat puraser, si e një? Për shëndetje, mirë mërëma, ke e këputën me kak. Ska problem. Ska problem. Po, ska problem, pra mu se dërprit më klientin puraser. Ju jini pujtina gjelbër puraser? Ne, unë jam pujtina, kjo është e gjelbër. Falim dhe, kam pyetur për juve, më ka thënë fjalë të mira puraser. Naruacë, ullu, mo, ullu. Atëherë, puraser, klientët zakonisht i kanë qef shpjat e vjetra puraser, dakord? Atëherë, si ka luat, më falni, kjo shpja është e vjetur puraserën? Që e vjetë, mo, palati 2008-ës, na i da, miqua, na i fali katin e pak vjetur. Jo, 2009-ës, mo, e ka bërë, a i Delvinës, a ju nga Delvina. O puraser, do t'ja shisni djathin për salam, o puraser. Djathin shirja për salam të madhë, o puraser. Shite të vjetër shpin, o puraser. Që është e vjetër, po, që është e Gjirokastrës, është e vjetër, është dërtuar të hu. Kjo shpja është e vjetër? Po, shpja është dërtuar në vitin 2694 para Krishtit. Puraser, edhe ta exagerosh ka shumë puraser, nuk e dikot. Ja, o, ta se mund, është 1469-ës mo, o, vinte Ismail Qemali e pinte laki këtu. Bravo, puraser, bravo, ja. Që ka qef klientët, Ismail Qemali me ndonë aji, si e dhe shokët këtu aji, dakor, puraser? Nga Ismaili? Tani, faze 2, puraser, është që klienti ka nevojë për këto facilitetet, për këtë gjëtë, kuptom? E, o, mirë, fë, o, blem di pak o facilitetet, vë një në bajnë, ta ketë tërbithën e një në atje për të duarë. O, e, në, a një obënë e në bajnë, në bajnë, në bajnë. Do puraser, që thuam, o puraser? Do blem di pak o facilitetet. O, jashtu, fasoleta, o puraser, facilitet, o parkim, do të vi me makina i puraser, nga të vijaj. Do parkoj makinën, ku ta parkoj? Kam, o, sa të duash, mo, ta parkoj në qëndrë dhe vi, dy orësh me këmë të kushe. Dy orë në këmë, po, jo, puraser, jo, do i thuash, kemi parkim, këtu do apësh një grop aty, do të ta parkoj makinën. Po, klienti, pastaj, wifi keni? Këto gatimet e veriut nuk i di motra jote, po o të bëj motra qipqi. Qipqi, o, i qaj. O hash, o ngopeq, o, knaqe. O puraseres, s'kemi kaluar akoma të ushimi o puraseres, on po flas për wifin. Për internetin, moj puraseres. Që është ditë e veri, morë? Wallace, mo, Wallace, puraser. O, ku di? Do postoj fotaj nga manjën shpistuaj. Le, mo, le, jamajim thomajt, mo. Jabim kodin e thomajt. I thomajt, mo. Ka 1D1 4537. Po ta shkuash maki logaritse, ta kështë kokposh dhe dlesh i zi. Puraser, ju shite... Dakor, puraser. Ju shite një sikur e keni Wallace në tuaj, puraser. Ju thomajt. Mo si thua e është i thomaj. Jo, nuk e themi, mo, e kemë sekret. Atër të ndëruar puraser dhe puraser e po, qëfar menu e ofroni për të ngërën? Për të ngërën ofroni më qatë duha shti vetëm se është Ramazan, nuk kam të muaj, va. Nuk kam. Po mos jetë Ramazan o puraser? U, është kreshma, mo. Kreshma e... Kreshma. Po mos jetë kreshma o puraser? Ue, 20 vjetori vdekje se grua stime. Do e gjini një sebe për mos ngrënë. Do e gjini... Vdis njerëtit vetë nga ma i dekat. Do e gjini një mos taj klienti, jo? Pura se shumë mirë, dakor. Atërë, hajde ullu një këtu. Mendojmë gjënë më të rëndësishme për qmimin, pura se. Atërë, qmimin është i rëndësishme, pura se. Sa do e abem qmimin se do ta marim me konkurence me këshu. Sa mendoni ju, pura se, ti vendosin qmimin për natë, pura se. 1.800 1.400 1.000 O puraser, sa vendoset mo? 1.000 mo 1.000 lek mo. O qa thua mo puraser, në bujtina 1.000 lek. Nuk merë do të letër për bithën në banjë, o puraser. Duhet 20 euro minimumi, o puraser. 20 euro minimumi, o puraser.
Evro, evro, na, evro, na, evro, na, evro, çmim normal. Ora, bineve 20 evro nata? Po, nata për aser. Shtu ati, mo? Me tërat përshira, parkimi, dieta, fjetja, tëra. Faculeta? Fat, po, 20 euro. Tani, nga ky pazari për aser, 30% i marun, se jam unë që e kryova i dene tëra. Po, 20 euro i bihe 28.000 lek. 30%, 30.000 lek do i marri kisi, që nga ngele merë më shumë kisi dene, 18.000 lek marri. A që bje? Po 30%, 30.000 lek. Nuk e dio për aser, 30% që e dua, se jam... Po, ti do marrës 30.000 lek, ne të marrë 18.000 lek me shpinë tonë, mo, o me të futur që i tjetën... Nuk bëhe, mo... Po, a për me të futur, mo... Vlajnë, a 28.000 lek do marrë, o 28.000 lek, o martoj djali, ti do marrës 30.000 lek, shko t'i lash pja mua, Afrimi dhe largimi janë si janë, por të paktën janë, jo si ca e ca që nuk janë fare. Një sfidë e re do të paraqitet në jetën e tyre. Të shohim se si do e përballojnë. Ti ka baba çon deri. Ola Divo. Ola Divo, hajde baba, çikse do të thot baba i gjoh. Hajde shpejt e baba. Ola Divo. Jo, jo. Kam unë me tani gjatë, jo ti mu. Anxhala po jo. O mor burr. Qetso mor burr, qetso i erë mor burr. Jo. Nuk qetësohem fare, nuk qetësohem fare, se këshu jem su të flasësht ti, patriarkal! Po që mi thu më këto lafe, pëse më qukë shu lafesh, që asun vesi mor vesh më kaj. Nuk e ti ti që do të thot patriarkal? Po, që do të thot, që e di ti që do të thot? Po, asu nuk e ti fare, mor papo. Që për mo? A mo, te protesta, kundër dhunës, ndaj grave, e mora vesh që ti gjithë jetën, e ke trajtu mamin si shërptore, e ke trajtu mamin. Unë kom trajtu mamin si shërptore? Po, patriarkalje. E ke gabimër, e ke gabimër. I kam thonë, ullu e para e më ullu në mrapa. Që shëptore, asë i gjo. Unë mamë në dushu kushtë të thatë i këtë e. E ke gabim, kam fillu duke shku të protestat me kotë plot, gjithmonë. Dele për protestat? Dele për protestat dhe ke dhuna dhe i grave më thaj që ti e ke trajtu mami si shëptore, mërë ti e më ti e. Prit, Adriatik ti e? Ja, baba, nuk jam Adriatik, jam teti jone. Po qërë, baba, qërë të dole për protestat ti mërgamor? Po, mërë, po, se nuk me afto vetëm që nga shtrejtu në bukën, nuk me afto që përna rrisin gjithë shmimet, po edhe këto në duen e njërë si kuj patriarkal në duen e në shpi. Po, po, mërë, buri dhe, mos më quj me lafe që si kom i denset qërë janë të thasht dhe i herë, mos më mërë me këtë punë. A e ke pa, mërë, baba, a e ke pa që nuk udhë do t'i video në YouTube për me folë për vaksinën, mërë, o Alfred Sako ta onë kësha zemër, o Alfred Sako. Qetso, mërë, babo, qetso. Posht patriarkalët, posht ti mërë, posht ti, posht. Se mërë posht? Shala posht të qëtim shumë e komër. Po pse mërë ka lujt djali mend shku shko në për protesta në për gjotë, qa ke mërë burë? Po pse mërë? Po të shtoj tu buka, po ne zblejmë buka si herë mërë burë, qërë mutit buka qërë qërë? Normal që nuk blejmë buka si herë, se ti gjithmonë ke tërgu mamin me blejmë buka nëse ke trajtu, si shëptore ke trajtu mamin! I sekundë, o, biri babës ta, qëpun ke e ti me pro, qëpun ke me vaksina ti mërë se më qëllujte mësë? Po si s'ka pun me vaksina, se neve mërë babo, ne të rinë, se ne i marim gjithë rrisjet, brezi i rinë që të vazhdoj jetën për para, duhet bëjmë vaksinimet që të futën në universitet, po pse mos shkollohem unë mërë babë, pse duhet bëjmë unë vaksinët të fusë gjërat jashtë me trupit ti për unë që unë shkoj edhe të shkollohem dhe 30 dijen. Mirë! E morën vesh, prit, hatë babë e, hatë babë. Ullujer të babët. Për sistemi, për sistemi! Ullujer të baba, mërë, ullu mërë, ullujer. Hajde, afro babës, afro babës. Një gjë e babën, hajde që këtu të baba. Një gjë, që të sohu, ke shumë drejt që do më shku në universitet. Pse mos shkoj, mërë babë? Pse mos shkoj, o e vërtet. Duhet vaksinohem unë me zorë që të shkoj, shkohem. Jo, ke drejt, nuk, ata nuk duhet me të vaksinu me zorë. Por, hajde babë këtu. Para se të shkosh në universitet. Duhet kesh boj herat ka dësh shkollë të mesme. Gjimnas. Arrova se kam bo në gjimnazë. Këte nuk e ke bo. Mirë po, për me dasht me bo gjimnazin, duhet bosh herë 9-vjeçaren mërë babë. E ke harune këte, s'ka gjo, s'ka gjo. Arrova fare që të se kam bo. Po që të bosh 9-vjeçaren, duhet bosh në i filore, ta kesh. Se se kam bëa s'filore në më duke ta? Unë nga trove pra nuk shkove ka shkolla i ka ne nga ana tjetër e, ma mendje dhe.
që të bosh filloren, duhet kesh bo parashkollar. E duhet kesh bo kopsht. Ti as kopsht s'ke bo mër, bab. E që të bosh kopsht, ta dish që të bosh kopsht. Duhet bosh qerdhe, baba. As qerdhe se ka bo, po, e vërtet, po. Po, ama, kjo të shio kryesorja. Që të bosh qerdhe, duhet lindësh i herë. E këpta. O, papa, po ku lindin burrat, mërë, pap? Jo të lindësht ti si burrë, të lindësht ti mërë, ti dalësht ti herë, s'ke dalë akoma një jetë. Do me thonë, unë s'kam lindë ala, papa? A di si o jeta, babo. Jeta o iluzion i mëth. Osh si një gjo që ti kujto se e ke, po në fakt po të menosh thill, e ne mund mos ta keshe, e kupto? O, se... babo, gjo i sekund. Po. Ore, me këtë flasim e në një që të lindu, no, babo, se është përësisht. Jo, një gjo. Shifti je, shifti sa e bukur qo, se e thot një shoku im që lujnë bilardo për ditë. Thot, a jeti të shi këtu? Gjamu, papa. Po, prit, ta një gjithë që thote i. E dhe mon, a jeti, po nuk je, e di pse nuk je. Se zbot mërbur kjo punë kështu. Është e vërtet, dhe kjo ka qenë qoja më me men që ke thonë. Po. Edhe për mu jeta është iluzion. Gjithmonë kam dash menoj që baba është në regull, po është kokër idiotit. Ike për rëzbjet, ike për rëzbjet, Lekët janë bërë shumë të rëndësishme në jetët e njerëzve, këtë e dim gjithë. E gjithashtu e dim që në Shqipëri ka më shumë rëndësi, jo sa lekë kemi vetë, por sa lekë kanë në xhep të tjerët. E këtë shqetësim e ka edhe gazetarja jonë, Santuca Munella. Përshëndetje të gjithëve, si gjithmonë, Santuca Munella në teren bashkë me ju. Pyetja e kësaj jave ka të bëjë me... Që vdes unë i qikë, më vdes për i qikë leku në zotë. Nejse, sa leku mbajnë zakonisht shqiptarët në xhep në përditshmëri? Le të marrim ca mendime dhe opinionet të qytetarëve. Më ndihni. Nuk funksionoj. Po që ke? Premi kësa e rrave farës. Po pse? Po se s'jom të rezi. S'm ka registrua, s'm ka anqezua. Po jo më të betohem, ja pyetet. Po alene, unë e pashe e në funit. A e një qëtunë një të këtë vëkdani? Po. S'farë, asë i qëzim, asë i registrim, asë i intervistim. Po. Po ke gabim, për zotin e ke gabim. Pale! Desh! Dhe gjatë, do të bëj një pyetje të nga shkrive fare. Do të bëj një pyetje të cikleqme në fakt. Cikleqme, një gjithë që thot, a po registroti? Po, ti, po, hiq, tis, unë në shof vetës dalë mas i vend, dalim vetëm ato tjere dalë. Jo, more, deli... Po, lene, mirë, letë registro, ha. Okej, po. Ti intervisto, a i registro. Po, sa lek mbajnë shqiptarët në gjep? Konkretisht, ti sa lek në gjep? Po, të shi këte, mos e registro. Thuj ti, mos e në qizo. Mos e në qizo ti, e? Nuk po e në qizo. Nuk po e në qizo, ja, nuk po e të shi mund të të themë një gjo. Atjer, pa, shkova për të mori 2.000 lekësh, mora 5. Vjedh lekët e grua. Jo më qërë, mora 5, mëse do qërasja atë shokun ti në ngush, doktorin. Atë kam thonë që i pi me doktorin. Po, e di. Mos e në qizotit qënë ose në në fëllicje, se në herën tjetëm tash se e në qizotit. Jo, nuk po të në qizotit. E ne, si mora, mëse i vodhë, janë lekët e mija me. Si për doktorin, për të pirë kafe lartë të poshë, merë lekë në bukës, kalamajve, lekë të grusë i vjedhë në shpirë. Po nuk i vjedhë, moj, nuk i vjedhë, janë të mijat, moj, ty, a i në qizo, a i në dërvisto, a asë mu shmirë të shpirë. Ma shpigoj. Po të shpigoj, po se në lekë të shpisë, i fshejmë të gjaketa ime, që për t'i korsy. Po shkohë të gjaketa ime dhe morë lekë të mija, kaq, ti është historia. Kaq ma, a i në qizove t'i këta? Po, i në qizove. Pa, thash mos e në qizove. Përshëndetje. Ndjesim do shta edhe në orar pune? Jo, jam pushim, po konsumera një kafe të shpejtë dhe do këthejmë sërrisht, po. Të bë një pyetje të lutem. Sa mendon ti se mbajnë shqiptarët lek në gjep, lek gjepi?
Në rastin konkret, sa leke ti me vete? Shiko, me thënë të drejtë, në shtëpi jo shumë intime kjo, më kupton? Se nuk tregohen pare dhe gjunafet, me gjitha të, unë kam respekt se jemi të njëjtës gjeni, dhe që ta dishti, unë jam ajo që mbroj të drejtat e femrave, më kupton? Se femra duhet jetë varur ekonomikisht, prana nga financiare. E kuptoj. E, duhet jetë varur, e mpavarur ekonomikisht, financiarisht, po unë sot për shumë ka marrë 10.000 lek, për një drek të restoranti punës, për kafe, për këtë shpenzimet minimale, uje, gjëra. Ta 10.000 lek në ditë? Në ditë, po. Të del 10.000 lek në ditë? Po, më del, më del. Po nuk po të zë karburante këto, më kuptoj. Pra pyta. Se për ato duhet i dahesh gjysëm për gjysëm. Pra ti e përgjysë përgjysë? Po, se kur vajta në shtëpi unë, do t'i them piva kafe, bëra këtë, bëri kafe 500, 250 unë, 250 aji. E, kuptohë. Cdo gjë, më kuptohë. Ok. Falim dhe i të shumë. Kënajsi. Të bëftë mirë, mirë pa. Bravo, sa leketi zë më? Po ku kam unë, ka maru roga që 10 ditë që në parë. Ah, mirë pa. Mos haroni të pavara e konë femra, du t'jetë gjithmonë si puna ime, e pavara ekonomi, kam gjepin tim unë. Gjepin, e kam gjepin ti. Gjithë të mirë. Djali, përshëndetje. Përshëndetje, erdhe prapa. Erdhe. Kërëtuar vendet, sa të recepcioni, sa këtu. Po qa të bëjmë ta marrë një rogë dhe unë e shkretëm. Po mirë bërë, unë nuk më zhite mas pak. Po, Alim dhe i qëmja, në lidhje me leket e kisha do në pyetjen. Sa lek me ndonë ti se mbajnë shqiptarët në gjep? Në rrasë i konkret, sa lek e ti përshëm? Ke dalë në temë, ke dalë në temë, jo në 1.400, mund jene 1.500. Prit o prit? Po, jo euro. Mo, që kanë të vërtejtë, ama? Po, fur. Po, që, ki kap një loto? Ja, nuk luaj bijose, e kam i natë, urej bijose. Thash. Bravo të qofë që po jep të mesaj, po, që, ke gjithë në i vënd punet mirë? Jo, vazhdoj, pa pun, ashtu si shkam qeni, pa pun, ri këtu, ja, më ke gjithë prap këtu. Po. Po, radhë në partë e recepcioni, këtë radhë këtu. Po si ka mundësi, pra loto jo, punë të mirë jo, si gjithë e gjithë o lekë? E do të adish, pa nuk rritë do më thënë. Po jam kurioze me të ndrejtën se janë shumë lekë. Mora pensionet e prinderve të mamit dhe të babit, i të roqa ishin 5 muaj bashkë, vajta në change, i bëra euro gjitha edhe i kam për të fërë. Po, pse e bërë këtë gjëma? Pse e bërë, qa po mërzitesh? Më falë, doja qësh prinderve? Jo, nuk doja qësh prinderve, thjesht, ku nëzjerin lekët këta të lagja që nëzjerin për të folat, paguajnë këshu sa ben, ti kem dhe unë pra, ja, sa ben kafe, tak, paguajnë me 100 euro, unë pra. Më falë, do marrë është lekët e pensionet të prinderve? Jo, se nga trove, i more lekët e pensionet të prinderve, i bere euro, tani vazhdoje. Dherëm tani janë të kryera në gjepë këto, e kupton? Do prishen, tani dilë në konkluzionin që do shpenzohen. Si jam legenda, ni t'i paguin ata t'i nxerë dhe unë t'i nxerë kodë. Do t'i paguin pra dhe t'i investojnë me tuna në restorant, kafe, si gjithë. Po me turp, nuk të vjen leket e pensionit të prinderve? Si turp. Po të t'vi turp pra? Qar turp? Përse t'n vi turp? Legeni jam unë n'vi turp. Qa jam unë legend? Bëhem pishman për gjetja kur t'sej barku tim. Ti them sot do t'a... E kemi problem bashk, nuk t'ja për t'a ashtë. Nuk t'a ashtë sot. E të them dhe diqka të fundit Do t'a them, unë dos do t'i do t'a them, po t'i shike një super, po super qun legend. Legend. Që mendova se e nise mirë që jo mos lua një loto, jo mos bënit, po se më këto mesaje i e pëti. Mirë, falem derit për konsideratën, legend. Të nget në fyta jo kate që prishme ato legend. Po, falem derit. Pyt, legend. Legend, po. Legend jam unë, s'ka problem. S'ka problem. Barbons jam. Qifti! O, qifti! Si e? Si e një. Si kalove? I e bërë pjesë rëndësishme familje sonë. Ua, vërte? Po ta shimë vjeki... Ti u bëj pjetje në javës? Pa, pa tjetër. Urdhra, bujrum. Sa lek me ndoni ju se mbajnë shqiptarët në gjep? Në rrasë konkret, sa lek keni ju me vete, për shëmbull? Me thëmë drejten, mu grue më ma me lek gja gjithë kohës. Unë për shëmbull vetë nuk është se jam natyrë që shpërdore lek, po përqesisht nusja mjepë 20-30.000 lek të reja, kuptohet, në ditë se varë dhe nga takimet që kam unë. Sigurisht se zemra ime ka gjërat edhe të papritura, kështu që mund të shkakoj dikë rastësisht edhe normale. Mashkulli duhet t'i paguaj femrës. Kjo është e bukur ajo. Dikë rastësisht një nga ato. Jo, jo, shikom lërtë ta shpjegoj. Se ja, jemi këtu të tre bashkë dhe publiku. Ja, t'ja seroj. Okej. Ti e di për shembull që unë jetën time kam, domethënë jetoj edhe me të dashura të tjera. Se demokracia, ke parasysh Evropë. Për shembull, unë deri të premten kam 5 të dashura. Domethënë nga një për çdo ditë.
po të shtunë dhe të dielën, nuk ka shansë me ardhë Claudia Schiffer, me ardhë Charlize Theron, me ardhë gjithë të seksat dhe... Të shtunë dhe të dielë, kemi... është i gjithë i imi. A, ashtu dhe. Pa ti e këna që vëtë më shtunë dhe. Zemër, sigurisht. Në faktë, ka ndodhë një këshu problem, me thënë drejta. Qëfar më shpërt? Më laj një radhe e kam të jenë të mpushim. Të jenë të? Ke qëftë lidhe më bashkë. Të të kemë vetëm për të jenë të? Vetëm të jenë të, në? Se me qënë se ka bosh... Që se mra ima më sërin, vetëm të jenë të, të lutëm. I paguj unë gjitha me, për çfarë të kështi nevoj, i paguj unë. A jeni në të rëzime, është duke më gjuajtur mua live këtu dhe ti po... Po, jeni kraun e ti? Po më duam moj që dalë me këtë? A jeni të rezi ti moj zonë? Po është burë jo, për si ti këmë gjuar mua? Jo, jo, asë nuk do të angrezër, një sekund. Mos ti ndoshta po thua që nuk do të dalësh me burrin ti? Po pikërisht e ti duhet mërzitesh bires! Jo, po tani më baj! Jo, po a jeni në të rezi mo? Këto pra të dashur miq, ishin dhe Vox Popet për sot. Nëse do më pyesnin mua se sa lek mbaj në xhep, do të kishte një pyetje që vlen vetëm për 10 ditëshin e parë të muajit, sepse vetëm 10 ditë më zgjat ajo rroga ime, pastaj. Nëse shihemi javën tjetër, ciao. Tani po më thon nga regjia që kemi një biznesmen shumë të suksesshëm i cili aq shumë u zgjerua sa që vendosi ta hapte edhe një spital. Ai është Pronar Fati. O Marina, po ku je mardahu, po qa bot i mardahu, po si je mardahu, po si t'ka mardah, qa bot mardahu, si ke qenë mardahu, pash zotin e, je bo kriminele fare, da, po me thonë tretën. Po qa bua shu i diri ishi ca kalam ujt veqel të ulam pishin, sa u futit ju, ngre nivelli ujt e rtak. Ungre nivelli ujt që të umit kalam ujt mardahua. Dëgjon ose se di, ka ardhur dimri, kështu që nuk jam larun, ke pati këti. A, po se di mardahua, kështu e maj men mërë. Jo, jo, kërë ma men vers kam qenë kaq. A, s'ke qenë kaq, ha mardahu, menja më menja, qa bot mardahu, si ke qenë mardahu. Po unë mirë, ma po ti si e, që mirë unë po ti. Se më ka anis me nerv dita në pik mjesit, daku. Se, që ka ndodhe? Po s'ku di gjonë që ka njës një trend në Vajqar, ka njës një trend, që gjdo familje ka qenin e vetë dhe zien, bëjnë lufshu qenë me qenë, do me dhe fusin qenat në shërë mërdakur. A këpëto ti? Edhe vejnë baste edhe më shfiksu gruja mërdak. Se, po vesh shumë baste dhe gruaj, a? Që mërdaku qarë baste është një nga qenë të shpiston, do me thonë që zijet me qenë, ta më kupton, për me fitu. Fati, nuk e di që farë familje jenë ju, po si ka mundësi? O, rdaku, si zijet, se kuptoj. Gjdo familje në Vajqar duhet fusë të qenin e vetë në luft. Ne s'kishim qenë, tha kjo po iki, unë tha se s'kom qa me bota, po zijet me qenë të tjene. Jo, fati, kështë ka. O, rdaku, duke quti me tali, po nja dy qenë në fillim i rafi kjo. Jo, ngri. Po, fal, po, kur i hanë qenë, qa fiton? Qofë se i fiton tash i neshjen, qofë se fiton neshe, fiton gati 180.000 lek, mërdaku, nuk jam pak, am kuptan. Po 180.000 lek, lark qofë, me të raj i halë që do vinë njerës për qokë, na i gjo, tak shpetë e shpetë, ja futi të lyme të avonit direkt, vla. E ke, i ke lekët direkt, do vinë ato për qokë, po organizohesh, fup të avonit direkt i të lyme. Oke, nuk është e keni menduar, por të mirë si do që tjetë, o fati, ha njerë, për spitalin, këtu më dim, spitali, dako, lene se më ka ardë, dako, spitali, këtu po tem, jo këtu, po këtu më ka ardë spitali. Se ka shumë punë, jo punë, mërdako, më kanë kapë streset, janë botë tym, po tem, avla. Se? U erdi i gocë para ca ditë është ta mu, më ta mu si ka lovë e tha, a bo një qepje këtu. Thash, dako, thash, ne zbëjmë qepje, thash, vetëm e rita për balë, thash, është roba qepsi, thash, nësë jena roba qepsi, thash, jena spitali, o, dako, thash. Tha mu amon, thash, e nese martohem, tha, dhe po e mori vesh burri, tha, ka për të mytë varë, kështë që du të qepem sot. Por ti, dako, thash, po nuk lehen këto punë dhe dasë, për thash, i ditë para, mi gocë, thash, po shtali modë, kjumi, thash. O, Fati, si do që tjetë, tjetë dita një që spitali ka këto stresët, ta? O, dako, po mi mëse hajde një, dy vjetar, po po tem sa hiku kjo erdi i gos tjetër. Si kalove më tha mu, du të bëj buzët. S'kam si ti bëj buzët, unë mi gos tash nëjse u, unë blodha ma ato të shpisit mora të pompe që fryu në bicikletën time, i tja qa me një dy vene këtu, i tja fryu, bababab, i fryu, i doli i qikë shu, du më dhënë, këtej u fryu pak, më pak se këtej, ngelli kështu, gjysë, fliste kështu si gjysë, am kupton? Po nëse dash, hajde varja ajo u gzu kështu, lumturu, dha ka për të knoqi dashur, i dha për të kena për të laftarista, gjithë natë dha mërdaku, am kupton? I ku ditë tjetër vetëm kur erdhi prap, tha mu taksirat, tha du me bëj qik edhe mollë, zot. Si a bërë? Or, dako, tha shaj e të folë me i të thirat e bedrije, grunë time, tha shfutja nja dyjer kështu, dha shme ftere, ka i ftere, rrethore, babi erdh ne, tak, kaqa sa, ju e në të direkt. O, sa më pëllqyë, tha, nuk di qa me thonë, iku vetëm ku erdi ti tjetër, tha, ma bëjt qik dhe këte këtu, tha, ma bëjt qik shumë me majtë. Kur taku, thash, mora elektricistin, mora i fërsibën, i ke përësysht të fërsibën atë që, tak, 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 2 minuta, i asistemoj qik shumë,
Mori çik stuko, tak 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 tuja sistem mu. U bo roba jo, vetëm kur vje për i javë mu. Mi ish gjitha pëta mu se s'm njef tyre në iPhone-i. O, kjota. Gjitha më s'ka tyre. O, ike goza një dhe, a jem të rezjezi, që jena në mi dhashdu. Se më gatrojnë e vla, o la, unë jam fati sa detes, nuk jam skerdi farijesu, no, shak. Si me më shti për punët, si me... Po që të bëjmë mërë se... Ti thua që jo s'kemi të shërbime. Po jo mërë tako se me këto levizi tak tak që bona unë të vogla, një dy lekin zorëm në me këte gocën, amë këpton? Edhe si do me qenë, me traj halë, me traj gjo... Me traj gjo, jash planit do me dhe, ku gjo fejo që unë, fejo gocë, që si e i pregatit, pëpëpi me ligët, o të të voni, direkti. Kompleti të njëme, duke që panoram, kompleta jo, amë këpton? Që ti është rehat, amë kuptan. Bravo të qovë, për shëllimin. Me qëra lavi, në kalon ajt dita në nga spitali mërë taku, në kalon ajt dita. Më kanë thonë që e keq më apendisiti, pra të ta heqim më dha. Fale ma ishë apendisiti, në ishe përqep më për respektin më mëndët. Jo fatë, jo, ditën që të vite këti të adishë zë e mjerë. Po mi ma ti ishë tomëthin, ishë tomëthin. Po ishë tomëthin, a disa njërës ka që e majnë këtë tomëthin, o daku, s'kanë qaj, që punët që këtë tomëthin, një mërë ishë. Po ti e këtë për lekë, se kuftojnë. Aq lek sa do marr ose ti do ta bëj pa lek fare, ta bëj fare. Edhe vetë ta vuri komplet luks më tako. Shikë me noi. Po nuk u bë gjë me Tomplin. Shi bëjmë ne gjë me Kolitin. Apo. Ambasadori britanik shprehu shqetësim të madh për shtëpitë e barit në Angli që drejtohen nga shqiptarët. E një dyshe djemsh problematik e kemi edhe ne këtu, pasi kaluan gjithë verën në jug të Shqipërisë, erdhi momenti të kthehen në tokën e nënës mbretëresh. Ndiqini. Ure, Shana Khanberg, ta ne me këte aeroporti këtu shumë i madhësh. O, Kaz, sa lexo këtu gatë, kush gatë? O, Kaz, tu le të zonë, tani, që mpjetë dhe ti mua unë e lashë, Kaz, dyte. Tu, o, Kaz, jena, stu jena, o, Kaz, stu jena. Po, stu jena, jo që u këtu. O, Lush, mos më gatrot, a shtu, stu jena, që stu jena, Kaz. Po, kjo është, o, Kaz, 31, po, o, Kaz. O, sa u knasë më Shqipëri, o, Kaz. Po, atje, elqove që këdore një alti, po, stisha që të thoja. O, Lush, po, e shiju më, pa shazotën, Lush. Po, e shiju më, Kaz, po, te shpijam, i mora unë lek plakës që tuk thenim prapë, se s'kishim e. E, vërte, po, do bojmë lek, o, Kaz, a po shkoj në shpij barin lodër, përsa të punë po shkoj. Po, po, s'bëra lek dhe këtë vitu, në? Do bojmë lek, o, zi. Ka marjerë të ura farkurore, nuk kam të shbëjme. Jo, Kaz, do bojmë lek, o, Kaz, o, zi, ves. Kam besim, eh. Ta shketa sportilin e fundit gji, edhe thuj lekve hapu, o Kaz. Thuj lek, o Lush, thuj lekve hapu, o Lush. Ja mare erë njera ti bondit, ose nuk ja, nuk e kam shijuar. O Kaz. Nga ka marë mali dhe për ato të vogla tona, për ato falesa jam berë ato. Për bugoroshja, bugoroshja, tymsja, tymsja, o zi, o zi. Zi, so e nashtu zi, me folë si flet. Qa ben, si kalon. Sot ka... Sa të kalojmë lënë dërë Kaz? Jo, Agin, sa të falë kam? Se me në një gjusë unë atë e kukë që je për i Lushë, e Kaz të toj se në ahoj se shpinë e barë. Ja, më të bagajë, më shpëtojnë atje të më thënë mua Lushë dhe më... Jo, jo, atje je bështi, vesë po macarove je Lushë. Do shkojmë të kjo. Mos falë, se zdi anglishti, ozi. Tira atë, unë s'kam lidhje. As mos falë, mos dërhy, së flasun krejt i marojën, ozi. Iku, mbyllë Chelsea. Ma e pashaportet, Kaz. Pashaportet. Hello, how are you doing? Nice to meet you. Hello, gentlemen. Yeah, passport, we are. Please. Yes, yeah. Sure. Qa, e janë të kulturur, këte e kanë. Anglez, ozi. Ate e kanë ata. Mërëtresh, Anglez, ozi. E pesë të nëpër të policia tjene? Shhh. What's the reason of your visit here, sir? Na zi, jo, sot për arsye pëse këna ardhë tu. Arsye pëse këna ardhë tu? Po. Kemi më apë këshu një shpi barin e bashkë me miku të pëtragoja, ku ju qa ka ju? O, Kaz, se na futet burt lodhës, o, Kaz, dzatë e zi lodhës në bëtën, o, Kaz? Po, thuja tro që pëse pëmë bërë. Sa? O, mos të ri... Sa, please. Yeah, we are soccer players, a football player, so I'm Cikaleshi, Albanian player, very famous. Ah, Albanian player. And he's a friend, he's a young Borja, he's a young famous player. Qaj të për ne? Je Borja, ti unë jam Cikaleshi, o gjithë. Ah, jena futbolista? Po, o kazë. Po ti pse si the që jam Ronaldo, se nuk i nje ajo? Ah, je Ronaldo, kazë, ha? Ti me e si unë Ronaldo. I'm sorry, he's Ronaldo. Sa, ajo shu? Shef, rrisi, rrisi. Kushe shu? Jo, jo. O, zi! Mos falë, zi, stash! Nuk ka shu. Mos falë, zi, në fundet mre, nuk...
So, yeah. Do you have any parents here? Where are you going? We are going to London. We are tourists. Albanian yeah? tourist, soccer player, si Kaleshi, playing... And he? Po, edhe Ronaldo, ja, nga ura fajgurore. Tani, atje do ikim ne modre, janë rritur ato, do i qesim ne ato, dhe pastaj... Pa, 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 pa. What did he say? He likes London very much, oh. And he likes the Bridge of London. Yeah. He likes to stay in the Bridge of London. In the bridge? Yes, yes, yes. O e zi, mos pëll ma budalit, se zdi sa me për këthuj, o kas. O lësh! O valjër e këtash. Sir. Po? How much money do you have with you? We have lots of money. Yeah. How much? Për qa thot? Sa le kena ne, o e zi. Kokër leku me vete. Ikëm një alë një atë e qa këshim berë me drogë atje, lek të shqit njerëzve atje. Iku këtë datë me i ratë syë, ke vinak së djeles, me ki po janit kjo dhe në lane pa kokër leku, këshkova në shpia tje bëri plaka re zilë mu, dhe, për që shko në Angli tje? So, what did he say? He's a very funny guy from Lushnja. He's telling an Albanian joke, but nobody cares about, o kaz, jam të të mytë të tesh belqin, o kaz. O e zi, jetu bave dojtë prej vetës, o lush. Po jena të përna fusin mre në zi, më stuj budalisës. E lashe, hiku më cëmbaroj tani. I'm sorry, like I said, we have money, we're going to enjoy London. Okay, okay. Queen of London, the best, Queen of London, tourist, we are tourists. So? Photograph and tourist. Open your luggage, please. Qa thot, për qa thot kjo? Does it really, we need to? Yeah, of course. Qa thot? O zi, mos ke fut gjamre, se da ha, dun me da ha bagajin, o zi. Jor, s'kas, do t'ap direkte. Open your luggage, please. Kje gjamre, no ka, se da fut e mre. Jor, qa janë, qa ka marë plakat që ku t'i gjendë? Yes. S'ka bërë gjaja. Hape, o zi, hape. Fjare direkte, pse budalaje ti, pse qa jemi ne këtu, qa kujton ti, ja. Ja, but it's a blank. Ja. O, ka. O, ka. O, ka. Qa kje? What's that, sir? It's a... No, no, yeah, machine. CIA, Wakas! Olush! CIA, Olush, ke marrë të bardhë me vete, Olush! Sir! I'm sorry. What's that? No, Jesus! Are you kidding? Jesus? O roce për shkull vetle, në ozi, Olush. Êshtë Jesus, e provoje, ku të nëmëj, provoje. Provoje mërë se na futën mërënë. It's a Jesus, Albanian traditional from Lushnje. Po, tani kemi dhe këto i futi plaka vetë atje, ja. He uses that at night, yeah. So, what's that? Ja, tani këte ka fut plaka vetë, kjo është. Vaj u liri, kjo është dorë me një. It's olive oil to scooch things. Jo. Albanian food. Dhe kemi pas taj që une thirë cirë onkën. Oh my gosh. O zi, pa këtë supermarketi ke marë për Shqipëria, o zi, ja. O lush, pa këtë supermarketi në lusha. U talja mund si qërë dhe radhës tjetë i pa pregatiru që ashtu vdekë shpipari brenda. O i ka ti i këti. O për osisim atje o zi, po ka sene me hangër o zi. Things for photography for London, to shoot pula in London, to shoot chicken in London, and geese in London, very interesting for okay. photograph. Okay. E, qa tani. Okay? Okay. We're done here. Inconvenience. Enjoy London, yeah, sa. Thank you very much. Hadë zi se kalu, o zi. Sure. Tani, kësa erë duhemi ne, unë edhe ky, sa në Birmingham, unë me, si thonë, bloku Birminghamit, jemi në 4-7, ne, e kemi derën e blinduar se na e thyn shpim, pas taj na marrin gjithë mallin që a kemi ngritë. Turist. Are aty, pim dhe i gje, për barë që... Enjoy London, sa. Enjoy London. For turist, yeah, we were turist shooting, yeah. Bye. Se presim, so. Më të jakaj! Që kur telefonët celular me ekran të madhë janë futur gjërësisht në përdorim, njerëzit po thuaj se ka ndaluar përfundimisht së komunikuari me letrat të shkruara me dorë. E nësë ndo një ditë ju të roket postieri në derë dhe ju jep një letër që fillon kështu. E dashur ma në shashe, ta dini si ju ka ardhur gabimisht. Sepse me letrat të tila komunikojnë vetëm ata të dy. Zeqiri dhe ma në shashe. E dashur Manushaqe,
Nuk dua të më marrësh për keq, o zemër. Po më duket se më ke lënë pak si shumë pas dore. A e lam që do vije të martën, o dritë? A nuk më shkrove vetë që biletën e kishe perdhe me zi prisje të vije, o jetë? Përse nuk erdhe, o jetë? Përse më bën zemrën të copë nga meraku? Anksioz dhe deluzional për ty, Zeqiri. I dashur Zeqir, kur të qaj ty, unë nisa si që lam, fatë ju një keqë që në avion unë pleksa me një grup ultra si shpolak, që kur zbritën nga rinasi, nuk më lanë pa më dhe një drek. Ti e di si përfundojnë drekat me polakët. Fillojnë me të ngrëna, e nuk mbarojnë me të pira. Ama, më beso që në asnjë moment nuk të hoqa nga mendja, nga goja dhe nga zemra. E jotja, from Poland, Manushaqa. Edhe polakët kishin mangut. E shtrejnëta Manushaqe. Sa do të ketë zjatur ajo drek, drek është, prandaj quhet drek. Dikur do kishte mbaruar, kështu që unë të prita për dark, është ai vakti që vjen mbas drekës. Të prita dhe ti nuk erdhe. I hëngra të dyja picat vetëm dhe piva vetëm të gjithë shishen e verës. Ku shkove, o dashuri? Sa do të doja që ta shikonim ndeshjen bashk? Ti e paske par me ultrasit polak, zemërthyer, Zeqiri. I shtrenjti zemërthyer, Zeqir. Mos u shqetëso fare se unë ndeshjen e pashë. Miqtë e mi polak më morën me vete dhe më ulën në vendin më të mirë. Nuk e ke iden po fare se sa të sjellshëm ishin dhe sa mirë më trajtuan. Deri në momentin kur u bë goli, aty, pastaj, pika. Do me thërë reticencë. E dashur Manushaqe, përse mi lë letrat në mes, o e bukra ime? Përse më mbush zemrën me stucika dente nga ato me dy maja këshu? Më tërgo, që ndodhi pas golit, që ma ke lëmë shumë pika, pëse po mi kënë truri. I djegur dhe i merakosu për ty Zeqiri, të lutem u përgjith shpejt, pika. I dashur Zeqir, pasi u bë goli, ultrasit polak filluan të bërtisnin dhe aty unë ndjeva e provokuar. Shkëputa stoli plastik dhe i hyra aty ku i dhëm dhe ku i djeg. I palosa një 60 vetë. Por më shpëtoj kërësori. Gërzegorz? Brezertyz? Sestyz? Ken vjetës? Prandaj i hipa avionit të tyre dhe unisa ta kërkoj e ta rrah këtu në Varshavë. E kam gjetur maskarajnë me zorë pres rastin që ta bëj të vdekur. Më prit, wait me. E përmalosur, e përvluar vetëm për ty, Manushaqa. Mirë, unë jam i pa fatë se i me shoqe nuk mblidhet në shtëpi. Pa e vrarë. Po që faj ka një
foshnje e shkret që kur lindi, prindrit e kanë quajtur gërzegorz, brez, cez, cyz, caz, siv, kjev, ki. Se nuk i vu një emër normal, polak të thjesht, morva. Për shembull, prezem cercek, ose zercez, zercizem. Se mirë ma nushashja ime, se nuk ka për t'i thiru në emër. Po ajo mësusja shkret e filores, si ja ka bërë. Të lutem grez, gzgorz, brezem, zbiv, cerf, skiov, ski, skev, ski, qohu në mësim, nuk e di. Pas ka qëmë e aji njeri, polaku më me fatë dhe botës Robert Lewandowski, e ka të tjetë. Ate ka ndashur prindrit, ka në mënë e mërë tjetë. Me këta tjetë janë talon. Tani, po më thonë nga regjia që duhet të lidhe me një jashtoksor, nuk e di a shaka e regjis, për realisht të shohim, kemi një lidhje të drejt për drejt me Marsin. Përshëndetje më dëgjoni? Përshëndetje nga Marsi. Okay. A më dëgjoni? Okej, okay, të dëgjoj shumë. A më shikoni? Në fakt po, të shikoj dhe s'po i besoj do të syve, se është hera e parë në jetën time që unë shoh një alien. Dëgjo, kam nevoj për disa sekonda të marrë vetën, a, se duket kështu situatë surreale. Më vjen keq, por nuk kam asnjë sekond për të humbur, sepse ju në tokë keni një shprehje për kohën, apo jo? Po ne gjithmonë themi koha është flori. Kurse ne në Mars themi koha është oksigjen. Kam një lutje për popullin shqiptar. Ju lutem, ndaljeni alienin që keni për kryeministër. Më fal, i that kryeministrit ton alien? Sepse ai nuk është toksor. A vishet një toksor ashtu si që vishet aji? A thot broçkulla një toksor si që thot aji? Po nuk e ndaluat, rizikon të marrë në qafë gjithë sistemin djelor. A mund t'jesh pak më specifik se s'po t'kuptoj fare? E kam fjallën konkretisht për satelitët Albania 1 dhe Albania 2 që ka në plan të lëshoj. Do na marrë në qafë. A imaginon t'i se qëfar satelitës mund të prodhoj Shqipëria që gjia me mirë që ka prodhuar në historinë e saj është kënga Gucci dhe Armani, Versace, D&G, Asni Kundis, Gjeta Vajs, Fusta, CIA, e Dorla Broda, gjithë fjerit të dyqan në dyqan, e Asni Kundis, Gjeta Zot, CIA, Fustan, hej, babu babab, hop, babu babab, hop, babu babab, hop, tapu papap. Do t'a këndosh të gjithë këngën? Nëse këta satelitë shpërthejmë, do të katastrofa hapsinore. Do të shpërthejnë zinxhirë të 4562 satelitët që janë hapsirë me gjithë stacionet hapsinore dhe si pasoj, rezikojnë jo vetëm ju si tokë, por edhe ne si Mars. Dëgjo, ne shqiptarët jemi shumë krenar sa herë që kemi sukses apo arritje dhe ku ka më mirë mos i ti eksportojmë, që shkjo? Se po na e ndalon këtë të drejtë. Eksportoni, ishtë një dorë nga satelitët se nuk meni vesh. Eksportoni shalqin të lushjës, plaqi korqe, gështenja torpoje, Shefu Sarande, Mirje Butrinti, dhe mbi të gjitha, qik barë të mirë nga i që i shpërndani gjithë Evropës. Nuk e prisja në fakt kërkesën e fundit, po shpresoj që gjitha këto kërkesa t'i këndë dëgjuar ata personat adapt dhe t'u asjellin ju. Natën e mirë. Ja pra ku kemi mbërritur edhe për sonte në fund të Klanifornias, faleminderit shumë që keni qëndruar me ne, si gjithë një uroj që të arkëtojnë i gjithë një në shëqerin tonë. Ne të shihemi të shturën e ardhshme, deri atëhere, kaloni sa më bukur. Natën. Rruga, liri ma fali, jam ushtari rrugës. Jemi nga Gjirokastër, më plakësela brikëshu. Si jemi nga Tadzikistani. Si mongol të persekutuar.